Mirëmbrëma, përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Mirëmbrëma, ku të qeni duke ndjekur Televizionin e Kosovës, pra po nisim kështu programin e verës. Në fakt Vera ka nisë me temperatura shumë të larta, shpresojmë që me të njëjtën temperaturë, me të njëjtin ritëm do ta përcjellim edhe ne këtë verë me këto emisione tona të verës që kemi gjetur një ambient të jashtëzakonshëm siç po e shihni, po besoj, edhe me konceptin, me përmbajtjen, po besoj që do të jetë i tillë që thjesht juve të hënave, të martave, të mërkurëve do t'ju mbaj para ekranit për një orë gjys para përsisht sa do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Pra mos harroni këto 3 ditë para javës të hënën, të martën dhe të mërkurën, ju presim nga ora 21 në këtë ambient këndshëm, natyrisht edhe me mysafir special, të cilët do të jenë këtu me ne për të rrëfyer nga përditshmëria e tyre. Po besoj që do të mundohem të nxjerrim diçka pak më interesante, diçka që nuk e keni dëgjuar nga intervistat të cilat i kanë zhvilluar deri më tani. Në fakt po e thamë edhe në edicionin e lajmeve këta mysafir që kemi parë, i shohim pothuajse shpesh herë në për rolet e tyre, qoftë si politikan, qoftë si aktor, qoftë si këngëtar, qoftë si sportist ose në punët që i bëjnë, kemi parë edhe herave të tjera në për intervista të ndryshme, qoftë profesionale kur folin për një temë të caktuar ose edhe për jetën private, por në këto emisionet e verës ne do të mundohemi që të cilim nga ta një famnyre një on tjetër, pa ka shumë të pa njohur deri tash për atë personalitet për cilin pra e kemi në studio dhe cilit i kushtuhet emisioni. Pak a shumë është koncepti gjithashtu shumë interesant, sepse përveç bisedave kemi edhe disa lojna, po i quajmë që janë shumë simpatike edhe të veçanta. Loja të cilat përmbajnë në vetë disa sfida solide, por që janë shumë të veçanta dhe besoj se do të mirëpriten nga tëftuarit tanë. Edhe mos harroni përmendim se në këto ditë të nxehta vere, do të na shoqëroj edhe bendi i Radio Televizionit Publik Kosovës, bashkë me ne do të jenë Dardani, Valoni, Nardi, Lapa, Edoni, gjithashtu edhe Sheki. Mirë se keni ardhur. Po, mos u habitni kjo ngjyra ze, se ne kanë vesh, nuk ka të bëjë me laramaninë e muzikës, e këngëve, zhanreve apo a Sheki po pajtohen gjithë. Kështu që faleminderit që do të jeni me ne në këtë verë, por pavarësisht angazhimeve të shumta që keni secili për jush, për mbrëmje të ndryshme, koncerte të ndryshme. Fakt edhe unë flënza gjatë gjithë kohës do të jemi ngarë, kemi një farë lloj sfide me vete, se e dim që thjesht ose ashtu e kemi planifikuar që të ndohemi në ekipe, ekipi kaltër, ekipi i verdh, pak a shumë ngjyrat e flamurit, ngjyrat e logos të RTK-s, ngjyra të verës, të bukura, kështu që është një farë lloj sfide edhe mes neve, kështu që secilin mysafir në mënyrë ose i ndajmë mysafirët apo flas. I ndajmë po edhe e ke privilegjin, e ke privilegjin me zgjedh. Me cilën ekip agroni gjithmonë është i kujdesshëm, kështu që mundohem. Atëherë do të shohim, po i hapim një tonë. Me po un kam qelluar në ekipin me ngjyrë të kaltër. Un jam xhelozi i verdh, kështu që ky është ekipim. Mirë se më qelloi agron ngjyra e kaltër sepse zakonisht ju qelloj meshkujve dhe me ju tregu që ngjyrat nuk i simbolizojnë gjinin këtë rast. Un e kam shumë të lashe me djemtë mi sepse ata nuk dojnë ngjyra që për shembull konsiderohen si për vajza e kuqe, ngjyrë pink, kështu që edhe kaltër tash për vajza. Edhe ekipi jam patjetër do të jetë më i mirë agron kështu. Bleja djalin një bluzë ngjyrë pink. Po blej, po nuk po i vesh. Nuk i vesh. Ka në fakt vesh kështu po mëson. Po i vendosim këtu edhe i tha ai bëjmë një lloj sfide se kemi planifikuar një lloj sfide përveç atyre garrave, mysafirit që e kemi, njëri është me mua, tjetri me Flanzën. Në fakt e kemi menduar një lloj dënimi, jo dënimin që e kemi për atë që humb. Dënime, po dënime të cilat do t'i luajmë unë edhe agroni, jo mysafir. Po mos t'i frigoj me fillim. Mysafir s'kan dënime, se ata e përfundojnë me sot. Atëherë e prezantojmë me njërë parën. E para është një grua shumë e zonja, e shihni shumë shpesh në televizor, në televizion, edhe është një prej atyre politikanëve që keni dëshirë me pasë, është shumë energjike, shumë dinamike, flet bukur, flet pastër, gjithmonë një qëllon, tash ata që janë me partinë e saj, po nuk ndoshta nuk pajtohen me të, edhe ka pasur deri tash pozita të ndryshme. Faktikisht ka nisë është ekonomiste me profesion, po është edhe politikane, shumë e suksesshme edhe ka pas pozitën shumë të rëndësishme si kryetare e një qyteti, kryetarja e parë femër në Kosovë, një prej komunave më të rëndësishme, ministre, aktualisht edhe deputete në parlamentin e Kosovës, Mimoza, Kusari, Lila. E vi presim. Energi pozitive. Fakt, Mimoz, u mendum, edhe të zgjodhën ty, si mësafirën e parë. A qa shumë u mendu ta? U mendum, se kishim, a disa opcionet e kemi pasë për mësafirët e parë.
Po mundu me zgjidh ekipin e mirë dhe mysafirët e mirë, por në mënyrë që me promovu kështu këtë emisione. Se përshtaten let, pas të dëna let këtë rast Mimoza. Unë jam i verdhi, flonza është e kaltë, ta pak më vonë shohim se me cilin ekip je. Se kemi sfidën kështu. Ti je përshtat pak a shumë njëzit. Prap, kom i një zgjidha. Në fakt shkon e kaltë. Po e shohim. E shohim. Mysafirin e dytë? Atër, mysafiri dytë është njëri ndër aktorët, po thuaj se më të pëlqyer të momentit. Një aktor i cili njihet shumë dhe pëlqejet nga fansat e tij, është i njohur për ato shpreje të cilat rallëherë ne i përdorim, edhe kur i përdorim, duhet ta përdorim atë bip. Fakt. Mirë po që edhe përkundër faktit se përdor shpreje jo të përshtatshme, ndoshta që nuk do t'i kishim përdorur në jetën e përditshme, ai prapse prap pëlqehet jashtëzakonisht shumë. Edhe po telefon kur po thotë e mendova po mos harro. Ço deri më thon. Po, to po to po. E mendova a duhet me pas na kujdes me ato tonisë ton me këto bip ato jo, ndoshta nuk e di ai ka defekt profesional këtë të shohme se e ka gjëza të shpeshta. Pra me ne sonte do të jetë Lulzim Bucolli. E mirpresim. Po, E shojmë sa njëre sa i shpisje. Të këshirëm në shërë. Jo, kërë e prezentut... Kërë e prezentut Lulin dhe u foli për bip, ta është përnisoj si parlamenti Kosovës. Bip, vishdo e dyta, veç ati nuk përdore, që është përshë përshë e gati se në bërë. Kanë gjaj shmëri, vesh pakten ti aktron. Po, kjo është për mahi. Paramendo, na e kemi seriosisht. Mimoza, në rrasë e kërë e nërvoz, cilat janë të shprejet pak kanë shmet cilat i përdorë? A, të përdorim bipin. Unë e bëj bipin. S'po dojnë mi dit, po përsoj. A je si Lulzimi, a i ke kështu? Ato qatë janë pak më të buta. Më të buta? Jo, va, s'ka më të buta. Shkon kështu dirin s'kek. Me cilin e kipje? Hajde, vesë mos i shërë se mos po reflekton gjyra. A, vesë e dy kam, jo reflektoj, vala. E di, pishopi që tu. Ani, që. Vesë me si mbyll. Hajde, që një rëbik. Që me si mbyll. Hajde, njëna. Po ndoket që edhe me sy mbyll pidi që kemi marrë birrën. A e mora? Merë një. Ka të edhe shpak. Të që që përshë edhe lusime dhe hape. Gjede që me. Për transform. Qka e na të bua qëto? Ta është në rasti. Po ndohem ekipe, Lull. A po ndohem ekipe? Po, unë jam me kajtër ta. A, unë jam i Mimoza. Vetëm e... Skum shqil, kinder vojt, rejt, na vrejt. Po shirat. Gjyra gjeluzis. Gjyra Na e gjelozat, po më vjen keq. Edhe na e kemi forcu. Lul, na jemi ekipi që kemi me fitu, kështu që s'ka lidhje. Nuk i dihet, nuk i dihet. Jo, s'keni, fakt i keni rënë. Fakt, Lul, Mimoza, nëse analizojmë mirë, Mimoza është këtu maratoniste. Në fakt, në fillim, lojtë e para ju mundën i me i fitu, po në fund, na kemi me dojnë. Na ju nëzojnë, jo që i nëzojnë, ju te i kalujmë. Tu pa të bo, tu pa të bo. Ani, i lojmë pak në fillim me marë vetëbëse, mas në i të këshyrum. Ka fundi ju nëzojnë. Na ju nëzojnë, ju kalujmë. Edhe e përmendëm bendin, e kemi edhe muzikën, e kemi ime mundu me i gjithë këngëtarët matë mirë gjithashtu të momentit. As jena na për me këndua? Ju jeni me këndu në një pjesë, po e kemi ftu edhe Albina Kelmendin me këndu qysh dhe na jo. Albina Kelmendin. Kurda Albina. Super. Ej, kjo Albina na pështën, unë e playback e kom në. Albin, Mimoza, por atë unë ju. Mimoza, aty te e gjelë për ta një. Ndështa mullë, a për agronit, i bjene me të ullë se akto. Unë e këtu, a? Lërëzim i aty. Kjo për ta tjetër e bukur. Albin, mirësirë dhe Albina. Mirësi gjeta. E knasimet pas. Edhe në këta mjenë. Albina, pavarësisht krejt angazhimeve që i ka gjithë kohë sonte me ardhë për ndryshe, tash kështë e qenë duke pushu, duke u bo gati për me shku dikon mramje, me këndua, po Albin. Patë mirësisht e kemi marë si pushim, unë edhe bendi për sonte, po kur keni telefonu, babi tha ta mën puna... RTK me i thonë jo. Jo, asë një herë. E paske babin shumë të menqëm. Kush e di sa me qenë të angazhum, apo diçka mundohemi me gjithë kohën për juve, gjithmonë, sigur se ju që e keni gjithë kohën me na përkrah, mu, familjen time, edhe ne për juve. Ashtë nga si, Albina. Në faktu në Albinën e ndjeki, po thuaj se ku dhe që këndon Albina, që që jëmë një fanë se... E, kemi një fanë rrjetë sociale. Veshnihem i kështu. Si është lënza si fanë se?
Tregoj për atmosferë. Si nuk, nuk e njoh këtë fjalën fanse, po i kam si publik e muzikës. I bëj të shoqë të gjitha dhe mundona më afru. Edhe tregoj që jam shumë e mirë për atmosferë. Është xheloze. Edhe gjithmonë e kam këtë krahun e majt. Afru po. Tregoj. Është shumë e mirë. Ç'a bën? Kështu diçka të veçantë, a e shijon? A e shijon mbrëmjen në përgjithësi? Knaqna. Knaqë. Edhe këndoj bashkë me Albinën. Në fund kur përfundon mbrëmja, unë e kam zonën e shtirë, unë Albina është shumë okej. Okay. Edhe këndon një zonë atash. Para e ndoj. Tjetër e merë edhe të mikrofonin. Albin, me që jetë e mikrofoni edhe përmende këngën, atmosferën, e kështu, që një këngë, me që po fillojnë? Du me fillu me një këngë të cilën unë e kam publiku, tash është një cover i këngëtarës Miranda Hashani, një këngë të cilën e kemi ditë gjithë, edhe kom vendosë sante me këtë bend të mrekullueshëm me sjell për juve. Ja, ke bërë shumë mirë. Cila është kënga Albina? Është Ndarja nga Miranda Hashani. Okej, pse e ke përzgjedh pikërisht këtë këngë? Për cover po mendoj sepse ka shumë shumë këngë tjera. Jo, mendoj shumë cilat nga këto baladat të cilat i dim gjithë me sjell në mënyrë profesionale në studio, edhe ishte Ndarja e Duna, faktikisht sjell edhe disa më për momentin. Mm-hmm. Është coveri i parë, kështu që edhe Sinonit ai kam dëgjuar disa, Sinan Vasaliu. Me Sinonin ka qenë një bashkëpunim. Është një këngë jona e cila ka qenë për zgjidhjet e vitit 3. Ndërsa coveri është publiku para 2 muajve nëse nuk gabon. Atëherë kemi kënaqësi me dëgju tani. Faleminderit Albinën. Faleminderit Albin shumë. Darja të rokiti, sa do që deshta tjen e po, loti të shiti. Nuk them se kam prit, u përgadita u. Por darja prap, më ka godit, dhe është ma shumë. E qa është kjo që sërë së mundje, kush dë pjesë e trupit dhe e qka është nëse jo së mundje, kur duhe me u shmend. Prandaj mos më lini i vend, po një qka ju pjendër mend, mund të flasi për qka do, vetëm për atë jo, a i është tem që endë dhem. Mos më lini i vend, po një qka ju pjendër mend, që deshta tjem e por do t'i dëshiti. Nuk them se kam prit u përgadita u, por darja prap më ka godit veç ma shumë. E qka është kjo që sërë së mundje, kush dë pjes e trupi dhenem. E qka është nëse prandaj mos më lini i vend, po një qka ju pjendër mend, mund të flasi për qka do, vetëm për atë jo, a i është tem që e të vend. Mos më lini i vend, po një qka ju pjendër mend, nëse për të bisedoj, mos miri të vazhdoj, se mundem me u shmend.
Ket po besoj që ju pëlqen ambienti, apo ndiheni mirë? A jeni komod? Apo ndiheni si në shtëpi, si në borë shtëpisë, fakt apo? Po ndihem qaq mirë sa as kujtohem që të karrik hiç. A ju keni problem? A qaq më rak në karrik ajo deputet. Na si tulem, na si tulem e e pritonim me shijojmë e karrikën edhe mirë. Edhe pas ka këto ona. Po ndihesh mirë edhe ti. Po e ko po më pas. A pishe, a pishe infektuese kjo? Si tulesh një herë gjatë të mos të krejt ndikon një soj apo po. Po të marr vesh tash. Sjom vetëm unë. Mos më lini vet, mos më lini vet, sjom vetëm. Tregom me sionistë të karrikat, mos çka kanë ato karrikat e parlamentit. Çfarë më të veçanta? Ato s'lëvizin. Ato as lëvizin. Trashme, jo. Nuk mundesh mi marrë kështu, ato janë të ngujume, për ata që se din, okay. Ato veç mundesh mi ullë këtë farë ullë se në sikur në njështë. E në momenti që e provanë të me thonë, jo, ajo me veti nuk mundesh me marrë se që do të me qëndruatë. Nuk mundesh mi përdojë si mjetë komunikimi, kariken, e ki kështu të stabilizuar, edhe në momentin kur ullë është pamjen e kitë mirë, ambitate. Ai gjelezoni kryetarit kuvendit se ka karrike pak matë madhe, matë bukur, ma... Esë që ma afru atë, jo ma afru dhejtë e karrika kryeministrit. Kur si dhjo. Arritje, a? Mirë, Lulje, po besoj që nuk e patë të vështirë me ardhë diri këto, a? Konsideruar si një njëri që gjithmonë vonohesh në takime dhe... A ku më thëdhe nuk është e vërtet, a shu shpendu këtë janë në shtu kamerë, nuk është e vërtet, gjithmonë jam me ko. Që për fatë mi sot kemë bri me ko, a? Edhe Lulli, atin që ka... Nuk lojna unë edhe da unë dhe atronin në aspekt. Parë më në kush po të thotë. E, falim dhejë, du ma më bashku në të qënja, të në orë në kipë. Sët, në është të vanohemi pak në shpesh, po E di, për Lulin, kështu e kemi marrë vesh, fakt, po me flonëzën e kemi këtë, kur jemi program në gjesin, e fillojmë në orën 7, dhe kemi i shkaktojmë stres të jashtë zakonshëm redaktorëve, se deri në sekundat e fundit nuk dihet që apundodhë. Po thuj, jam sekundat e të prova, pak, 2-3 minutat e fundit. Më strego që është punat e sekundat, minutat e fundit. Se nuk është minutat e fundit, minutat e fundit, herët është shumë, e vërtit. 5, 6, 6, jam u... E vetik, e ki probleme më rinë ku? Pse na kanë thonë që vënosh gjithmonë? Jam, jo. Unë s'kam problem me kohë, kam problem me menaxhim kohës. Do me thonë që është e vërtetë, a? Për shembull, nëse kam shku me një vend gjysore, për mu gjysore është shumë, sa senet mu i mi ba. Dirë sa të shkoj aty nalë në disa takime, disa punë, pak biznes, pak atë dhe më ri, për më ri tani isha vonu. Rastisht. Po që mu ndodhë rastisht mu vonu ka pak, jo shumë. Po s'ke nevoj mi majtë 6 venet punës, për shembull. 6 vendet punës i ti? Në këtë kod papunësit 6 vendet punës? Jo, po ka punë, po që shtatë veç anë kohë, se ka punë sa dush. Tregon e fundë, aktor, skenarist? Kejt ka pak, më dhëtë mi shkru këto mi majtë menë. Ka ne pëllëzoj si vinë edhe s'pe di kush jam unë. A jë mërë këtë? Kuj mu? Jëmë, unë e pjesërisht jëmë edukator, edhe pjesërisht aktor, kejt ka pak. Si kejt shqiptar. Si krejt, po. Ja, e kum fillu si aktor, kam qenë, e kam studiu si edukator, mas ne ka pak me biznes, e qështot, u për zika. Fakt, me që jemi të kohë, Flonza, te Mimoza ne, u mundu me marë informata, me pyt njerës që njoj Mimozën, njerë që kam bashkëpunu me Mimozën, për këtas në kanë thonë, Mimoz, fakt. A je korrekte me kohë në... Qysh të ndranë me kohë në? Qysh? Nuk është që zvonosh. Jo, ure e ndëgjova Lulin se kë e pas që ko ka traftar. Kusht e dhe? Ti. Kusht e dhe? Që po të regoj, se i the Flonzës ko këm njësoj, i qeqake, e ti hine me mu këtë sënë te. A erë dhe në bashkë? A keq ashtu? Ti ke qëllu masështë. A mo imi ndo, bashkë imi ndo në kipë. A me Flonzë në jemi, ma ti qëllu në Flonzë. Na imi ku dështarë. U botë rasisht, më edhe ato rasisht u botë në misia. Po që në të njëse. A dalë të ore tash pa. Hajde, përdojmë të Mimoza, Mimoza, dhe jeta se ata përdojmë e në marë anën për të dhejme. Ja nisim fesatin, hala pa inga. Di me qenë, di mu vanu, po kom fillu e dhone ata që e përmendi Lulli, interesant është që shë e trajton kohën. Kohën e trajtoj, filloj me trajtu ma me respekt, jo për të vesh për tjertë, po edhe për veti, edhe për faktin se nëse jenë stres, ose nëse ngutësh edhe shë që kilon moment fundit, atëre anisë edhe hum për i kvalitetit të vetëvetes në qatë farë takimi, ose interviste, ose qka do që pëtë pretë. Di mu vanu, po kom fillu mu për mirësu. Pak, nuk është që su vanu, na jo thamë... Ju na keni thonë marrë në 8 e gjysë për mu bo gati, na të e konsideru që jemi 2 të kualifikum, si në politikë, si në aktrim, kemi arë temë 8 e 20. E, diçka. Po veqim parku veta, a? Fakt, një diçka nuk e huqë, Mimoza, kore kemi pas bisedu edhe në programin e mëngjesit, vrapimi se huqë, në 5 mëngjes... Paka shumë. Sot, ke vrapu sa? Sot kom vrapu. Dhe ditë, Mimoza, është i njëta rutinë? Po mirë, të pak të në mundohëm i mbaj dirin 4 herë një avë, për para ka qenë edhe ma shumë edhe 6 herë, po tash po e kombinoj edhe me ushtrime të forcës, po për shkak se po duhet për qëndrushmëri. Edhe, po tash kjo bo pjesë e jetës, nëse shkoj diku për shambull jashtë Prishtines, kudo, qoftë edhe në rrugë shumë shkurta, gjëja e parë që paloj janë
patikat edhe... E këto, kjo ka pas bërë përshtypje se... Tha Mimoza, për shumë dhe kur shkoj, atëherë nuk e dini se ke qenë ministrim duket, edhe kur shkoj në takime zyrtare, se ulltime zyrtare, i merë ato pajisit me vete... Ulltime zyrtare, jo takime zyrtare. Takime zyrtare, normalisht. Takime zyrtare, takime ministrit se pëm traumatizu, alo, asë pa në shkume. Me takime zyrtare, që i ki ulltime zyrtare, edhe i merë pajisit me vete, edhe atje vrapa, për shumë. Po janë shumë leta dhe tjesht, e përshka ki, shumë se ose lanke edhe një natyrë apo jo jo ushtrimet natyrë zakonisht na i kemi pak një seancë ushtrimeve të shkurt mas vrapimit po shkoj edhe në gjim kanjer po kam fillu tash edhe ushtrime në shtëpi domethënë i përcjelli këto videot në YouTube është një instruktore si më thon angleze jeton në Kaliforni atë e përcjelli kam fillu gradualisht më vlet thash vetë kur ta bëj një gjim të vogël të shtëpia jo peshat jo atë farë litarin që është për kamë. Mimoz, me që jemi në ekip, s'po guzim e thonë, po a ko ke dorëzu pak më duke da ju? Për çka? Se 7 herë, prej 7 herë ke ronë 4 herë. Prej 6, prej 6. Ja, ja, po s'gjemi. Djelen ja ke dhonë pushim. Ja, ja. Të djelen gjithë kemi pas pushim. Apo? Vazhdim si kemi pushim. Po, e kompenzojmë nëse kemi, po mendoj nëse ka ra numri vrapimeve gjatë javës. Po jo, nuk është kjo dorëzim, kjo është vetëm përshtatje me mirën jetës edhe menaxhimi i energjisë dhe kohës të dyja së bashku. Thon, ajo që më thon, për shembull, thon Mimoza, po jam në ekip edhe s'po guxoj, po më ne, po e the, se po e vrejë thash ajo që ju pa qëllim e pyeta. Thon Mimoza, fol çka të folsh Mimoza, në veten e lën në fund. Donë e soj me imit e fundit. A është kështu? Jo, s'është e vërtet, absolutisht. Çfarë thënë në fund? Çfarë? Nuk e di, ndoshta ai koncepti i maratonistës vazhdimsi mbi zot. No, domethënë lot tjerë me vazhdu dikur e fundit shkon kështu, e përcaktuar nga veten. Jo, nuk e kam ato kështu si, më po them, nuk e kam rregull të jetës. Po mundona që gjona të cilat besoj deri në fund. Dhe themën përgjithësinë çështu agron. Po. A e kuptoj? Jo, është e vërtet, po për arsye se na nuk kupim shumë kohë. Edhe mundohemi që me qenë sa më objektive dhe sa më konstruktive. E për ato kur tjerë i agrohin me vetën ti thosh po vetëm se. Do na shkojmë na. Prit se. Jo. A jo mu po më shem me po që shkeni me punu si ekip. Si ekip. Jo, në fakt na është si ekip ti punu. Jo gazetar, unë jam mos ti më intervistu. Ja kuptova çata. Ma von, jam loja se kjo ti. Nuk ishte këtu ti më duket. Luli me sport, kemi dëgjuar se je futbollist i shkëlqyshëm. Po unë në penallat. Çka ti bëj? Vetëm penallat. Ah, po jo, edhe korneret. Kur të shëtoj... A e di shka penale dhe kornjeri? Ja, kum njëtë me dalë kone fundit. E, di kum ljujtë si fmi, një kod gjatë, por nuk kum kara me këshyrë. Ka nere, kur më thirë, në dikush i familje, sa për këshyrë në futbol, do këtë shumë interesant kur shkoj me këshyrë, po vetë nuk marë iniciativë. A nuk je kështu tifos? E një lojnë e futbolin? Ja, jo shumë. Ma shumë i sporteve luftarake. Që ato i për cili ma shumë. Për shumë, karate, box, judo? UFC, jiu-jitsu, pak ma shumë. UFC, ato në pëlqen, ato në qenë mixed martial arts, arte marciale që janë përzime. Ato janë kogja interesantë. Që të bënë përshtypje aty? Më bënë përshtypje, qysh ata e kanë me zgjedhë një problem, edhe kanë shumë mënyra për me zgjedhë një problem. Edhe me ndonë qysh e kishe me nga gjutin i situatë tjilë. Po, po, edhe kuptohet. Ko ka t'u bogati për politikë? E paski përndaj... Krejt me trazdoj rrë për një mundë. E paski që gusë të regullë parlamentit gati. Si të mos në një periullë. Vetëm se ky e shikon ato ku bën me zgjidh problemet, na zgjidh apo zgjidhim shumë probleme. Na po krijojm probleme, mashallah. Po e kisha kriju edhe unë disa probleme, kuptohet, po isha munduar me zgjidh ndajse. Po jo, në politikë ju lutem larg, ja s'di. E shikon ndaj parlamentin seancat i përcjell ndaj? Kur të ka përcej, na i kun kështu që qëllon një televizor i shoh, po, është e vërtet, ose na i dukun në Instagram, diçka kur bëhet, na i gafë, diçka, tu ka përcej, po i shoh. Fakt se, Lula, si e mendojmë, do më thonë, për politikan, nuk e di, ka njerë, kur i nje prej ofër i shën ndryshe, kur i shën parlament, tu është këtë deputeti, ose ministri, a i që e njën. Sa mirë, po thonë deputeti, s'po thonë deputeti, ja. Deputeti, po. Jena për tema të gjithë me një të po. Si po fletë për vetën private dhe publike, gjithmonë dalojnë to. Desha me pytë, a duket që aktrojnë pa ka aktrime, ka loja ty pa ke... Se në bife kur ishe, do më thonë janë prapë shuke, miqë që janë bashkë aty. Bojnë debatash për në për... Qërë, na ka lojmë kohën. Edhe na, edhe që tu jena ka pak të aktrua, për vërejnë. Nali kamera që që shëndërojnë a pak. Apo? Ja,
Çera për mua. Fal për veti. Qëllimi. Çe do të shkruam. Po na najtëm brapa kamera ndryshe. A falshim gjithë këtu? Ça bëjmë? Afrumi, as falshim hiç. Hë? Për mua qëllimi është në qenë sa më i njëjtë edhe para kamerës edhe jo për politikan, deshta me pyet. A duket se po? Për politikan, edhe ja morën nga njëherë gati bukën zanat. Ata të më pasni qendrim. Kto, mundesh me qenë komplet vetja private para kamera, para njerëzve, para popullit, ata kanë një imazh me rujt, edhe kuptohet që kanë një qendrim. Edhe shpesh politikanë marrin aktor për mi trajnu, për me marrë qëllime të ndryshme, me bindë popullin, ata përdorin metoda të ndryshme, po besoj që do trajnohen, do që thu tu pa tu bom, sohen që të përgjës. Ja thu ti slohen. E ke përcjell aktivitetin e Mimozës? E ke përcjell aktivitetin e Mimozës? Dashnë, po ta një Mimozën, sepse po besoj që po, e ke përcjell? Po, ku më përcjell Mimozën këta dhe mos më desh më përcjell dhe shedi. Tash më stojqime kundështar, falë, ashtë që që mendon, po. Mimoza më ka përcjell prej fillimit qëndrimi saj, edhe mënyra që shka folën, e ku më shurë si aktor, mënyra që prezentën edhe që shletë edhe bindjet e saja. Do këtë interesant nëse flatëm aspektin e prezentimit para publikut. Që ato e ka pas shumë të mirë, dhe sot i kumë shkru shëqni, si kumë thonë, kalëzëm një dishka për Mimozën, edhe në që me konë bakit një tukë. A, dhe të ja? Mimozë, por nuk përcjeli politikë, hesh nuk e di që ka ndodhë. Thash më s'po bëhet nëjë pytja, dishka, dhe kështë po... Për demarkacion me përto s'ki lidi. Po nëjë këfe, nëjë... Ma vonë, ma vonë. Jo, Lull, për një me kërë me ndonë, me ndonë tash nuk po shonë. A nuk shon mohabet për ditë që pashon. Kush nuk po shon po lep? Pa. Çe tash. Unë nuk shoj, unë nuk jam. A ke shon me pjesë fjalore? Gjatë ditës sot shon më i bën. Po kem diçka pe 10 te 20. Jo ke ça? Jo, jo kur bëm në kerr për shkakun, vjen kerr çatë shfryhet. Jo, ne po vazhdoj tash te Mimoza ato që tha Flanca se Mimoza pa mundon, pavarësisht ai je politikan, ai je deputet, ai je ministër, ai president, na jemi njerëz edhe nëse kërkon komunikacion pa shon do herë zbot. Cila është e shamë, ja kështu që e parat vjenë sërë që dikush të aprejnë rrugën? Shpe. Shpe. A? Po, rrugë po duhe një. Jo, për tash mas pari, na në Kosovë jena vend shumë i vogël, edhe qka dhe që jena e na shumë ofër me njëri tjetërin, do më thonë, s'kena distancë. Po, thut një nëjë tjetëri që është aty të prinë semafora? Edhe ajo është, po, dhe në orën tjetër edhe nuk i qka me thonë, tash unë me mbaj qëndrim, jom në diqka edhe nuk jom pjesë të realiteti. Unë i bëjt një të cende që i vonë se cili qytetari Republikës Kosovës paka shumë. Po, në trafik, unë shpesh në trafik e analizoj edhe mundura me qenë shumë e qetë, edhe jo me qetë, shumicën e kohës, ka raste ku për shembull reagoj, por jo me qetë veç se e analizoj trafikun se e përcakton çfarë karakteri kemi si popull, edhe që aty e shoh sot padurushëm jemi, te shoh jam i moz. Ti po ti bo jemi plan. Edhe po a jem veti ti ose pa, çore çfarë pip. Apo. Çfarë pip. Mamur prej gojës. E kurioz çfarë Mimoza, kur jemi tek komunikacioni, po thu që je qetë. Shumicën e rastëve në autostradë, po besoj, në autostradë. Jo, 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 edhe në Prishtinë, edhe në qytetin Prishtinë, a dim pse, pse nëse të hup, që me thonë temperamenti, ose nëse e nëzit vetin për me qenë nervozë në trafik, jem pasoja shumë të qia. Atë ka ndodh me harru që e ke gjamin qelje me tunia, ja pip, nanën, asisë. Jo, jo, jo nuk shaj. Jo ata mi shaj, po jepi kështu epitete. Emra, epitete. Të lavdishme. Jo, të gjami, e gjarru. Jo në kafshë të ndryshme. Atë ka me këtë kukën me poqët atjetë, po të shojnë e ti se ke ditë që i ke gjami në qelë. Jo, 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 deri tash jo. Po si dihet, me gjithat, po thëm edhe njerë që rallë më ndodhë me shanë, ma tepër, mundë me shanë nëse jam të diskutu një temë e cila është shumë afer për ditëshmërisë time, që ka të bëj me vendimarjen, ndoshta në momente caktume në vendime ose në diçka që ndodhë, se sa në komunikacion. Kështu që... E Lulli, që është këtë Lulli në komunikacion? Kore, ku pas njerë dritarën qelë, më kujtu. Apo? Vec që po, ka dalë njerë shumë i madhë, mas në jashtë kjerët, edhe unë edhe shka, ape, ba, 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 u shova pak. Dhe ka dalë, të u të rejë. E ku vrejtë në shoj mas shumë të kur tja mund. Shqiptari, unë zbënë, me dalë në qytetë. Do të me nalë, me hangër tani, me dalë me funksionu. Edhe i shkonë komplet këtë dritarë atë qelë. Shumë këm shoh. Apo? U qela, shumë, kur gjaj, James, në televizion, që këm shoh une. Edhe, edhe në të shka të u këthy, për shumë dritarën qelë, shumë përha, që kjo nuk në regullë. Se nuk e ku menu për më njaj. Shumë i fort të duk? I madhë ke shumë. Edhe me që këm shetë gjami ka dalë vëst, edhe ku mitë, a nuk ish një, kështë që pështu. Në komunikacion, me regullat e komunikacionit, që është qëndroni? Me policin, me denime? Na mirë, edhe ata mirë me ne. Sa denime ke marë, Mimoza? Unë asë një. Sa prej tyne, si ke pagu, se i ke lutë me të falë, me thonë, falem se unë jam ajo që dalë televizor dhe më shenë. Zakonisht njohin,
po mundona shumë më thyr rregullat. Mundona shumë shumë më qenë. Ja, mos vetë një normal. Për pushmëri me rregullat e komunikacionit. Tash duhet më thonë që nuk jam denu. E di që është denu bashkëshorti bilen kohën sa jam kryetare komunës, edhe atë në Gjakovë është denu. Edhe kur shkemi pagu isha në qytet edhe unë, kur shkemi pagu denimin, e shkova me top me mëshe komandanti stacionit në Gjakovë. Që më bon kryetare këto, dhe është që bërni denimin, armi pagu. Jo, është kështu po mendoj në gjarje vërtet që edhe për ato, unë në fakt shumë i respektoj policinë e trafikut. Veç anti, besoj që ka një punë shumë të vështirë në Kosovë. Mendoj që kjo është fjala që unë e përdori momentin që më nalim. Jo, jo, unë besoj, unë sigurisht besoj. E a dim se flan se është ajo me të vërtet që e përmenda na temperamentin krejt të tregojmë në trafik. Për ato thash munduna me qenë qete para. E dyta që ka njerëz që i këtë mlefin që e kanë me sistemin edhe me shtetin e qesin polis trafik. Edhe ata nuk janë nuk janë përgjegjshëm për këtë probleme të tjera që ndodhin, ndërsa infrastruktura është katastrofë. Ne vërtet po. Sinjalizimi e këto ende ka shumë punë për mëmbo, parkimi. Qytetet janë shumë ma, në autostrada e këto më duket më absurd me denu, po mendoj se është më e thjesht. Po në qytet mbrenda, në Prishtinë është Mirë, pip, pip, pip. Po, ne me asë. Jo, deshëm e të regullit që ka përshama Flonce, ka një, nuk e di, shumica për e nesh, ose një pjesë e njerëzve kanë, s'pëtëm shumica që kur është e policin, ende e ka atë friken, pa e ndaj, nuk e di, prej të kalumës, a përse ndo t'jo, po e ka një frikë. Së vëzit në atë kohë. Po nuk e di. E unë kam vozit prej asaj kohe. Fillova me mësu me vozit, moshën 16 vjeçare, edhe në atë kohë babi na mor mua dhe motrën e madhe dhe po mundot të na mësu. Edhe motra e madhe kapi pak më lehtë, edhe unë pak me vështërsi, edhe një herë e ngriti zonën, edhe unë lasht nuk vozita më me të, edhe fillova me mësu vet. I mersha qelsat, edhe më kara me vozit një kohë gjatë, pa leje, edhe momenti që i kom pa policin, më ka kap një farë të mirri, edhe tash edhe pse e kom lejen që sa vite, momenti që i shoh policin, është e pa mundur mos me ndijat. Shiki, tash, e kom lejen, e kom lejen. Jo, e kom një rast me Flonzën, se po qohemi edhe po knojmë diçka, se do më thonë kemi me u sfidu, po e kom një rast me Flonzën që ishim në aeroport në Cyre, edhe polici mu diçka më dali, Flonza kalim, dali me më kontrolu pak ma gjatë, edhe Flonza mandej, kjo kish hup krejt, ish zbej, e tha u qudita me ty qush nuk reagove. Jo, sa i ftoft je, po. Unë e kom të kalu friken me policinë, përgjithsisht. Unë e kom marë patentin në vitin 95 në fund. Do me thonë, polici mrenda në vetur që ka ardhë në autoshkollë, ka qenë, atëherë unë isha në Gjakovë, prej peje, sërbë prej peje. Mimoz, hajde dhe tregon në historinë edhe po këndojë. Jo, historia ka qenë në shumë e mirë. A ne ju këndoni, po a ne ju këndoni unë ju shqe, edhe me aplauz. A di se ekipi e mos të dërzoqë. Ta e kanë kuptu që natë politikës, për kemi qef me këndu, edhe e kanë po që mas je bonem këjtë lukë vendimarje, në kanë thonë ashta me këndu, po edhe asë tu s'kena me pas në i rezultat. Me cilin zhanër, jo, unë e di për rezultatën se të këmë dëgju të këndu. Edhe njerë me rreth nduket, si ka që në Në videofestat, në mem një më kujtohet njerë, a di shka keni do? Edhe atëherë ka që shumë më t'i pimbojshme, po shumë normalisht e mbojme, ka dhe matreja, po arkive një një agrove. Me qëfar zhonri? Këtu me qëfar zhonri? Ta ndimoj, po? Jo, të regom kështu, kur këndon për shumë për qëftë, qëfar zhonri? Populore, leta, jare? Po, jare populore, jo, jare nuk ndoj kështu me, veç në për dasma, dhe pak masi t'i ki një 2-3 gota vere. Tregom qa bën dasma, me që i përmendit, 2-3 gota vere bën i gati. Jo, jo, jo. Edhe mbledhën bura, qa bën ti? Unë eri i shikaj. Jo, asë... Vjen keq që diqysh e kam bo veç burët? Jo, së më vjen keq që mësu me atë tradit, po u bo shumë gjatë që i po e bojnë që atë të njëjten. Nështë është mirë mi ndru, mi anis mi përzi pak. Ate regjia ka përgjët i shka një koa? Nuk e di nëse është në Mimozës, ose ju po urojë. A duhet në që të me ndajtë që të sinë zonë që ata? Jo, ti duhet me qëtu. Erë me lecu, ti tregon çfarë do na me bëni si artist. Hajde me mësuesin se ashtu duhet drejt, duhet drejt. Mikrofonin ajo e pasta mikrofonin. Shoh zonën mamë mi. Karaoke të kanë këndu. O zot. Po. Si çoje, a kimë këndu ti me? Kore po çoj lojën. Kore po çoj. A bën mi lut këngëtorën. Nëse mori fillim, nëse shoh. A bën këngëtorën ndim, hello, help. E ke agronin? Unë marr gjokjerin kështu që kur të vijnë. Ani, ani. Po jo, veç atë kështu me mamaj të zhogim. Po mirë, ju këndoni ne ju gjykojmë nga ana. Jo, e kemi na një juri shumë profesional, kështu që. A kena muasi munotu mandja? Po, me notë, me notë. Kemi një juri e cila ma vota rezultatin. Dhe për këtë kapacitetin jo, në është asë do një mija për këtë kapacitetin se bërtas. Mira, e një gati? Gati, Mimoz. Kusha do? Po. Tas, po. Tre. Kure
për colla ylberin pe vajyra hanon. Kurja pash manzeren varur jala va me lot. Ose qaj me lotoj zano, ose qaj me lot. Shkon viti i paroj zano, po si dita sot. Mose qaj me ljotoj zano, mose qaj me ljot. Se shkon viti i paroj zano, po si dita sot. Arqe dolan bashe qoratën me rop. E mërzi e mbi qorape plasa tu i lotu. O i veri motre so, atu mke haru. Mi te te dyrve ti tyrver, qofshim të malku. Ma shumë, a kemi nevoja ju? O ylberi do drëso, atu ke haru. Mi te te dyrve ti tyrver, qofshim të malku. Bravo, bravo, bravo. Albin, prej një din dhejt, sa dueti Mimoza? Prej një din dhejt, sa të duk Mimoza? Dhejt e meriton gjithmonë. A e meriton dhejt? Gjithmonë. Juria, e keni parasysh këtë vlerësim? A ta tregoj tash edhe studien? Po, thëm, thëm, kërgoj falje, po thëm e meriton dhejt se plus ka knu në tonalitet të moshkullit. A po? A po? Bravo, Mimoza. Gjithë burave t'i bo, Tregona historin? Tash pyë tregoj historien, kur më pyten se kemi pas zgjedhjen, e din lull, na kanë bjep një list kongve, sa erdhëm këtu pak për para, me vonesi si erdhëm, edhe zgjodha kongen për një arsy, se Ylbere ka emnin vlau, ja ka lanë gjyshja e ndjera, kur ka lindë, vlau mas tri motrave, edhe ka pas atë emocionin se i ka pëlqy kënga shumë, e vllau im është në grupe. Kështu që e kam pasur atë emocion. Edhe Ylberi motrës. Edhe Ylberi motrës. Ylberi apo na shikon? Ylberi po me siguri në live në Facebook. Ylber, përshëndesim. Ylber, një dhurat ku vjen, e din ti edhe ditë rjava, me sjava, nuk e di, ta shohim, Ylber. Jo, qokolada, këtu i blin. U mundova, Bela, u mundova. Hajde, ti shohim që më bëjtë. Tash ju e keni rënë në tash ju e keni ti e keni rënë nuk mund të me ik me hi nus me nëse lul ti e keni rënë po tu gatro strofën e dytë vazhdoi edhe na kështu di të koj ylbe ti ylbe se po ta më ylbe ti ke skalë ose top te kinga lul më lul vazhdoi lul vazhdoi ju në mësimet për aktrim duket e keni edhe këtë pjesën e këndimit ta po do të thonë se më rrit se gjithë ta garo shumë po ti këshillu po më nomo gjithë këto hajde po shkojmë. Qa kemi përzidh, qa ke përzidh? Se mboj men që ta është dele dhe e shurë. E di më një fju. Oke, di zetë përsejta. Di numë rova, dhe të ngrohen njërin ti. Qe zonin? U si pëllumba, a ma pak! Në shiru i verë, a me hile, me hile. U strehuam në mëzatin. Katastrof. Shiu i verës qëk një ljaru, vetëm busët një ljaru e ti. Sa shumë të doja, vetëm kur thoshe, lute mos u ndalo shi. Shoma shiu të ashe kina organizu, shiu i verës. Shiu i verës qëk një dashurin, ma kujton atë putje në në qati. Bravo! Një ljuhjem tënde, ashtë të mbëlletë dëgjoj. Ljuhjem vjetë,
ti dashuri ma kujton stove kujte dashuri o lutjen tënde as të më dëgjoj lutem je e mos u dalloj. Faleminderit, ishte klasi, vetë vërtet, u munova, amden. Shumë emocionante. Shumë mirë që shumë mirë tha. Ke shumë munove. Ka dalë më sërgut me emocion, kusë më tha. Pre. E ke këndu me shumë emocion, amë. Së parë një histori që t'lidh me këngën? Për ata që s'pe dhe gjojnë, Lapa po dhote ka këndu në tonalitet femrave. A është e vërtet, Albin të regëm? Nuk është Albina Juria, është një prej votave, po. Po, letë mbetet veç mendimi jam, se para profesorave e këm shumë zërë ta shune e me vërësu. Normal, veç mendimi jëtë. Po, Mimoza, dhe që në aktrim, non shë për talonat. Bravo! E qëre, po t'i ka me këndu. Jo, nga, mund zjerën dhe shysh, më korit shumë si në korit pak. Po shkojnë për ullevin, fakte, e të regojnë. Votën shimë, masanajti non shë, a? Po. Kur dhalli, fal. Ku ku pështum? Tash qka doni më në mënaqit, ma se u kuj konga, ufa! Juri, a ishte fështirë ju? Jo, me ato shkrojnë nuk është dokë shumë lirë. Po këndojshë ti, se pas ke shpirtin artistik dheri në fund? Jo, me kongë ju. Ue që a kam shpirt atjerë, artistik kongës nuk i kam. Ta atjerë s'ke na ushtru si fmi. Mimoz, a i lajmë këtë ekipin këtu, na përshkojmë dheri në banak. Edhe pinë diçka se këto nështë edhe pëshet shumë të mirë, atë fëtoftë, po shkojme atje përvojme edhe diçka tjetër, dërkohë Sonza me Lulin betë këtu, e votat e jurisë, i thojmë sa po t'i kemi gati. Shkojme një ushtroni. A, po shkojme da ushtru me boni planë, special. Ushtroni, prapë se prapë e dini ku shënat mirë. Falimderit. Edhe na e dim që e matë. Po dilema. Shëqër që shkunë se bashkë sot oraj që naj pe. Ka që bërë shqiptarë që janë njësi nërë me folë për do tjerë se ljargone. Një moza, përën. Lull, po du me folë pak për shkollimin, për përgatitjen, për e keni fillu me teatri si terapi. Qysho prit edhe keni mbri me arritë synimin për mes teatrit si terapi? Po, ta më përmri synimin, për du të me shty pak ma largë. Në fakti edhe jeni deklaru se rezultate do qirë vetëm pas disa viteve. Po, kjo merë këpa ku. Merë pa ku. Se merë pa ku për shkak se ti nuk më nëshme i po rezultatet afektive. Unë i të masi rezultate, zakonisht kur punën organizata, i kërkojnë, a o vra dikush, jo mirë jena? Jo mirë jena. Zakonisht i kërkojnë rezultatet aty për aty 6 mujë me po një ndryshim të këtrite njerës me cilë punën. Po kjo puna që e bëjune, shina ato rezultate me njerëshme, ashtë atë kohës shkurt, një vjetë, po mas ndoshta këto punën që e bojën e ndoshta merë pa ko, po edhe ndoshta mujë në to me u patë rezultate mas një kuat shumë gjatë, po për këto senë të me bo hëllumtimet ndryshme, pak ma të thejla. Teatrin si terapi e këmë kry, drama terapi e këmë kry New York, edhe këmë punu një ko me tritë Kosovës. Këmë punu në Lipjan, në qendrën korektuset Lipjanit, ma ta tritë që janë në Lipjan, në ato shtëpit të mbylluna, fatkesisht. Edhe këmë punu atë një vjetë e gjysë, gati 2 vite ashtu. Qëfar të thotë relapse? I njohën këtë si term? Cëllë i term falë? Relapse, nuk këtë është, relapse. Po, problemi i kësaj, relapse është që kur këthejesh, për shemëll... Gabimet e përsëritura? Po, e kanë, ta njerë që kanë pak probleme me drejtsinë. Këthejen në përbugje, kalujnë një kohë, me që këto shpesht të vende ku mbyllën trit edhe njerës, jo trit, po edhe dvjetnit, nuk mire parasysh edukimi shumë i tyne, miret, po nuk është e orientu me ka trajtimi i tyne sa është ka qëllyre e borqit, ljarë e borqit, keme shku me u denu se ke bo një krim. Nëse na fokusohme pak ma shumë në rehabilitim, atër po besoj që qaj relapse nuk ndodhë. Kur dojnë në ta në shëqni, besoj që mundësit për me bo krim prapë, o jënë matë vogla, edhe pse është shansa shumë e madhe që ata më këthuj prapë me bokrim, po varët ashtë saponohet ma ata njerëz në mrenda vendit ku ata veqenë të e la denimin e tyne. Teatri edukativ, këtë e keni zgjedhë si master në New York, pëse keni zgjedhë teatri edukativ? E keni pasit nevojshme, diçka për cilën ne kemi nevoj, diskutohet shumë pak? Po, e ka qenë kombinim perfekt për mu, ne këmë dash teatrin, ne këmë dash aktrimin, edhe këmë studiu aktrimin të në Kosovë, te ndjeri Faruk Begolli,
fakultet të artë. Mas nej, unë e kumë punu shumë trajnime, kumë majtë me tri edhe kumë shfrydzuve shteatrin për venet dryshme, kumë shfrydzu një farloj forum teatri, ku e merë publikun edhe bën pjesë teatrit. Gjithmonë më ka duke gjuditshme pse aktrimi gjithmonë është vetëm për profesionista, aktrimi dhe teatri është për krejt edhe është terapeutik, kur involvosh edhe hinë me një situatë edhe lun një situatë ndryshme, një personaj ndryshme, një farmyre fiton aftësit ndryshme, fiton aftësit ndryshme të foljunit, të shprehunit, lirën emocione, është shumë terapeutike edhe e kum pa tutës me shku me studiu, kum fitu një bursë prej ambasadës, prej USAID edhe prej qeverisë Kosovës. Edhe mas ne kum studiu atë 2 vjetë edhe më këtu në Kosovë dhe e kum shfrytzu këto aftësi. Po teatri edukativ I bjen me pru teatrin në vendet ndryshme, që teatrin në përburgje, që në teatrin në për spitale, në për qendrat ndryshme, të shtëpit plegjve, në familje, në vendet ndryshme mundet më shfrytzu teatri edhe si mjet terapeutik. Është shumë I mirë dhe është funksionon. Mirë, e për ty, sa po mundesh me arrit me qenë njëjtën ku aktor, edhe në të njëjtën ku, kur jemi live, edhe këto ndërhyrje nuk pengojnë. Sa po mundesh me arrit me qenë aktor vetë me lujt, edhe njëjtën ku me qenë si edukator në këtë rast? Po është pak sfid me kohën, që folë më herët për menaxhimin e kohës, së mrena ditë të ndroj 3-4 profesioni, po unë kom nevoj me bo ashtu pak, me bo jetën të me laramane, me pas punë të ndryshme që mos më mërzit pejtë njëjtës punë. Nëse e boj vetëm një punë një kohë të gjatë, janë isi me mërzit edhe mas nej nuk e japi krejtë energjinë tem, e shosit diçka të mërzitshme, edhe nëse për shembull jam edukator dhe punoj gjithmonë në edukim, atëherë e shoh si punë të mërzitshme dhe janë isi me bo veç ha për hë, që është e bojnë, që është ndodhe të edukatorët matë majë, nëse e po, e shë të po, të po, e shë që po bojtë edhe ajtë. Po edhe mësusat matë mirë, nëse e bojnë një kohë shumë gjatë, janë isin me u mërzit dikur, shtu që unë besoj që edhe mësusat matë mirë ka nevoj me dalë me bojtë gjanë atjera, mas ne imi u këthu edukimit, që me kanë edhe aje punë interesante për vetë njerën që e bënë atë punë. Edhe, po qarkullojnë zëra se të gjithë ju njojnë për I shengem, vizës. Qa kanë folë për neve, nga të regon të ashti. Hajde. Gjithë ju njojnë të shengem, viza, edhe keni arritë që të keni një numër të madhë të njerëzve të cilët ju pëlqenë. Edhe kjo është fakti dhe pse ju kemi ftu, me o boqefin shumitës shikuese që po na ndjekin në këto momente. Mirë po, ka disa zëra se keni mendu me u largu prej këti seriali edhe me u kysh me një serial tjetër. Qa ka të vërtet këto? Kur kanë qenë ata zëre, ja, anur nuk kam dëgju. Jo, në fakt, ka qenë një aksident ma herët që ka ndodhë bisedë me njerës. Bisedë me, jo aksident, për ka qenë si kur, që shme thonë, nuk ka qenë e vërtet, në fakt, kjo. Po, veç një farloj kesh kuftimi që ka ndodhë. Po, unë jem shumë mirë të shengen viza, na jemi tash me gjirafën aty dhe jemi shumë rehatë. Ekipin e kena fenomenal, I du shumë ata kolegë dhe sërë shkoj me bona prova dhe gjirime, është knasësi. Nëse nuk është më knasësi, nuk rri aty, po tash tërë me tani është një piesë e kohës tjetës tem që e kaloj edhe knasëna shumë të e bëhatë punë, shtu që tash për tash jëmë shumë mirë, nuk ka aso lojme që për e lashen nga në vizën, se më bu me fuqë që tash ma ullin rrugën. Na, jo. Jo, baje garë, unë e knashna në atë serial, kështu që nuk kom u dalë. Edhe na po knashim të pak, kështu që po mendoj që është... Aj, falinderit shumë. Me qëndru edhe për disa sezonat. Unë e gëzona kur në shoj njerës, në këshyrin, nuk I kësha preferu për fëmi, shpesh po më thikirin print tona, po fotografosh me djallin të amë, ku djallit 3 vjetë. 4 vjetë, dhe thonë, veç të uj, apo fotografosh me mu se fëmija 4 vjetë, që po, edhe nuk është emision për fëmi, me që ka edhe në fjallë vulgare aty, po është për tritun, atë tritunit mujna me përbalu, kur gjësë nga gjanë, mi po ato sene, kështu që nuk I kësha preferu shumë për fëmija, aty edhe ceket në në moshën 16 vjeqare nuk preferuat. Mirë, se si është pritë kjo dhe qëfar komendje ke për shamun nga shëshëria, lidhur me fjallet bi, edhe nga familia, flasim pak më vonë, me qenë se tashë kemi një lidhje të drejtë për drejtë, kolegu im Arber Zeka, ka shku në ambientin ku është duke u mbajt në fakt birfesti, që tashëmë është bërë tradicional, një vend ku mbledh shumë të rinjë dhe të reja, edhe ku dëgjoj muzikë të mire dhe ka aktivitetet të ndryshme të cilat organizohen për gjatë këtyre ditve. Nëse kemi Arbrin tani, e përshëndesim e njëherë. Mirë mbrëma, përshëndetje Arbër. Muzika e mirë. Regji, apo njëhem? Po, ndëgjohesh mirë Arbër.
A po më dëgjon Arbër? Mirë, derisa të kemi Arbërin, derisa të kemi lidhjen stabile, do të vazhdojmë me atë pyetjen që e përmenda pak më herët. Qysh pritet ky roli i jot i Jamesit në familje, në shoqëri, çfarë komente ke marrë nga ta? E përmendë pak më herët se nuk është për moshat e reja, për shembull për fëmijë, po ata çfarë komenti kanë? Sot përkrojnë ata. Po kjo ka qenë rasti me tregu drejtën për me luajtur në për serial. Nuk kam qenë shumë militar i madh me shku me luajt me në serial. Ky marr me gjëra tjera, ku luaj teatr, ku ndodh këtë rastisht. Nuk ka ftu Ardi Islami, ka thonë, hajde, i kena një rajt për ty edhe i kena me bo një pilot. Edhe i më shku e këmë bo pilotin që shtu me tesha, i më kanë të ecë rrugës. Se këmë bo pilotin edhe u kry ma e punë, edhe mas 2-3 muje u po për shumë njerëzve, në Facebook e kësisane edhe këmë ka orë si befasi. Mas ne ishë pak sfit rrugës me ecë, edhe unë e gjdo 2 metra që i bëj shqiptare entuziaste, shohen Gjemësin, tet, më shurdhu një dit. Po e kuptoj entuziazmin, kështu që ton kohë, që shenin, foli me njerëz, kom qef me i përshëndet njerëz, po adin këto borit, i kësha nalë këto, dhe zhurmet, nashta qa bëna e mirë, kështë bëma ma mirë, i kësha nalë. Familjarët e mi e kam prit mirë, aty ka duke interesant, baba, nana, familja, po del në televizore, kësi gjana, kuptohet. Po e kam prit që si dishka prej me, nuk kam qenë edhe si fmi i zakon shumë. Unë e këmë bërë teatrë në familje, në qështë dhome, se këmë gjitë perden, këmë bërë regji dhe këmë lujtë me kukla dhe këmë obligu prind me ullë në qështë atë me pashë faqin që përorganizojën. Që diçka u pritë gjithë mund për me, që diçka ka jeta performuse, që anej këmë anu. Këmë organizu lojnë anë mahalën temë, ka në ardhë krejtë këshia, ka thonë lujtë qa po lujnë asë dhe në këmë menu komplet. Andre fëminoreve që paske vazhdu në këtë rast? Në farë mënyre du të me gjithë qa ke dashë si fmi edhe me vazhdu qa ta, një farë mënyre me gjithë për të rritun që e bënë, që me meti lumëtun, që ajo ka qenë zhidhe e jam për mu. Që me u knaqë me ato që e bëjë edhe musë mu plakë shpejtë. Po, Lull, në vendet e zhvilluara, teatri, drama edhe teatri janë pjesë e programit arsimor, pjesë e shkollës. Edhe ku jemi na në këtë mes? Fakt, esen kërë e kam shku, kërë e kam fitu bursën, e kam cekë që arsia pëse përdu me shku është se përdu me forcu, idejnë tek njerës që shkolla e mesme duhet me pas teatr. Është obligative. Jo vetëm me udhëheq një profesor që qëllon aty që është entuziast për poezi, me dalë me bo recitime nacionale e tjera, që në kur gjë recitime nacionale, po kur bo të prot vetëm me ato gjana nuk është interesant, duhet me pas shkolla e mesme pas teatr të ndryshëm, edhe ka aktor sa dush, ka aktor që kanë aftësit edukimit, edhe ata aktor këshin mujtë me punu në për qytetet e tyne, me qenë profesor i teatrit. Nëse je profesor i pikturës, profesor i muzikës, profesor i arteve të ndryshme, pse mos më pas një profesor i teatrit, tu e kuptur rëndësinë e teatrit edhe atë efektin terapeutik që e ka të nxënësat e shkollës mesme edhe të shkollës fillore. Që teatri nuk e di pse edhe diskutojmë këtë çështje. Kjo është për më uqesh që nuk ka teatr në shkollat të Kosovës. Si lëndë të regullë, shkon lëndën e teatrit. Spaku zgjedhore me pas, nëse nuk është vetëm lëndë kështu obligative si këto lëndë tjera. Ndoshta mishët mendohet për të ardhmen. Po, për atë edhe po flasim këtu para kamerave. Të lutem, të lutem. Mi Luli, na tregon një aktor që mundësisht me qenë i njohur për publikun, me qenë shqiptar, por nëse nuk mund të shqiptar, atër na gjenë një tuaj që është ka vite që aktron, po që nuk është i mirë në aktrim. Si edukator, në aspektin si e sheti? Është aktor, edukator dhe nuk është i mirë në aktrim. Aktor, vetëm aktor. Okej, qëre. Mos të përgjithsojmë shumë. Tash, me gjithë se ka shumë aktor, unë jem shumë entuziast i dhonën mas stand-up comedy. Unë jem komedi stand-up. Që shumë i përcili komedin, kështu që mujmë ta përmen, di njëri që i përcili se kom si entuziast, a i ka aktru një ko, po është edhe mixed martial artist, edhe është luftar i domon Muay Thai, edhe është komedian, edhe është entuziast i shkencës, edhe i shëndetit, edhe ka shumë, edhe është gjyëtar, edhe ka shumë pasionet tina që a i bënë, bëhet profesionist në ato, është Joe Rogan, jo mi obsesionu me atë njerës, është interesant edhe është edukator i mirë, edhe është, shme thonë, bisedu si mirë, i tirë njerës në mision ti edhe bënë më abete shumë interesant edhe a i më përqenë, edhe ka qenë një ku aktor, qaj është një njerë që e kam si njerë që e përcjeli, më do këtë shumë interesant.
e për Kosovë, Lulzim Bucolli. Është më mirë, ja. Jo, kush është ai? Rëndimisht jo, e kam kolegët e mi dashur, këtë ekipën e Schengen vizës. Na përcillni. Okej, okay, atëherë ju përcillim. Spes gjatë. Reklama. Po besoj që tash Arbrin e kemi gati. E përshëndesim me njerë Arbrin, i cili ndodhet në Birfest për të nësjel informacione nga atje. Arbri ka pi. Nuk ka pi Arbri, është halo, mirë është për me u paracit drejt për drejt. Përshëndesim. Përshëndesim. Të pak të një po më të gjoni mu, pasi që unë nuk kam mundësit ju të gjoj se është një numër i madhi të rinjeve Prishtina, së cilat kanë ardhur në palatin e rinis dhe sporteve në Prishtin, ku është duke zhvilluar edicioni i 7 me radh i Beer and Wine Festival. Dhe ky festival në plan të parë ka promovimin e produkteve vendore të birës dhe të verës, por jo vetëm, pasi që për 15 radha zë Prishtina si kanë pas mundësi të dëgjojnë muzikë të mirë nga artistë të rinj, bende të ndryshme. E për të na folur më shumë për këtë ngjarje, të ftuar e kam pranë meje njërin nga organizatorët, Batonin, Baton Reshicën. Përshëndetje, Baton. Përshëndetje, Orbër. A po na fol pak për rrjedhën e festivalit, është edicioni 7, çish keni kalu si vjet? Po, si shpesh edhe vetë atmosfera është fantastike, edicioni 7 me radhë. E kena edhe dy natë, sot edhe nesër, ku kanë na janë tu na përcjell muzikë shumë e mirë, jena tu promovu muzikon të atëri që i duhet dhe një ven, venit tonë, dhe është të shku gjithë shka fenomenal. A i keni të kalu pritë shmërit edhe cilat ka qenë barjera që keni hasë në raport me edicionet tjera, ose cilat kanë qenë ato letësit që ju i keni pas në këtë edicion? Po, kjo edicion u ko pak më ndryshë edhe pse e, se kena pritë ka qëmë do kë... Dje kena thy rekordin e gjithë Birfestit me u konë super performant prej Klojdit, Brunos edhe Vikit. Edhe u thy çdo rekord i mundshëm ku nuk ka pas më as vend ku me nejt kërkush asnjë person. E kena has pak vështirësi me rregullat e reja prej policisë dhe komunës Prishtinës, sepse ditë vetë punës na u ka dashur me nal muzikën në ora 10. Që nuk kupton që muzika që muzika, muzika në shtavë që ndal, muzika nalet për pak minuta nalet. Në ora 10 do të më ndal. E shtune dille, kena pos ditë vikendi dhe në ora 11 lehen. Qka mujnë me prit nesër gjitha që përna ndjekin shikus që s'kam pas mundësi me qenë pjesë e këti festivali të pak të në natën finale? Nata finale është DJ Gamble edhe Latino Band, janë kryesorët, janë edhe DJ West është, një prej DJ-ave që në ka përkro që 5 ditë, që gjdo edhe është edicioni 4 që e kena si DJ Resident, edhe këta janë. A mendon që festivalet të tila i mungojnë krejt shtetit edhe duhet me bo sa ma shpesha jo? Po normal, normal, për shumë edhe vetë që shpokalojnë, është, duhet me bo sa ma shumë. Është mirë, është urrit në një festivale, po ka se janë interesant, sa është Prishtinë. Unë e për të falenderoj shumë, Baton. E një herit për ju themë që vetëm pas pak do ta kemi Vesa Smolicën e cila sa po përfundoj performancën e saj. Një herit do të bashkëbisedojmë edhe me përfaqësuesit e birave vendore dhe verave dhe të shohim ata si po kalojnë edhe cilat janë kushtet që jo kanë afru festivali, kështu që qëndroni me ne. E juve punë të mbarë, mos u lodhni, shihemi pas pak. Arbër, shihemi pas pak me këtë atmosferë të mrekullueshme që po mbretëron në ambientet ku po mbahet Birfesti. E ke frekuentuar ndonjëherë Birfestin? Po, pëlqejnë birrat? Kam qenë më herët, kam pirë birra edhe ven, kohën e fundit nuk kam qenë. Ta që mbyllët në ora 10, a? Më duket që po. A po? A, shumë ketë se me ndoha mas emision me shku. Nesër, mas nesër. Mirë, atër po kalojmë lidhjen tek Agroni edhe tek Mimoza. Jeni mërzit pa neve. Jeni knasht të bu mua vetë. Shumë jeni knasht. Hajë, knasht rrugën. Fakt, Mimoz, e patëm një pengë se në mbetën telefonat atje. Po, ke shumë edhe me nëzi e shvizova rase me shku si tinë zave i marë telefonat. A je kështu e varë në shumë për telefonat ajo? Po mundona me kontrolu një element na që i kemi, dhe më thonë një jetën publike, është që dënë me nda me tjertë, ose dënë me përcilë mesajin, po ta shpesha mund takime ose në diqka kur po ndodhë
jetë dikun vizit, po mundona me Ilona anash. E sa duket që bash, nëse në atë kohë që se ke po, ka ndodhë diçka jashtë zakonshme? Zakonisht po, mundet me qenë që ajo ndjen, ja. Fatmirësisht. Unë e kam ashtu. Po, fatmirësisht. Menaxhueshme është, ende është menaxhueshme po. Ço thon, cilat janë komentet për deri tash? Për emisionin që jemi live dhe jemi në Facebook. Një pjesë është pozitive, një pjesë është kritika është s'ki këndu mirë. Juri e vendos. Ju kërkoj ndjes gjithë atyre që i kom pengu me këndim. Kjo qenë ka për të pritjeve tona, se pritjet për Mimozën e të moja shumë. E, po me siguri, po unë e thashë, nam politike nga tregu që s'dim shumë mirë me këndu, s'dim se po nga shtenim vazhdimisht. A e merë mikrofonin e përdasma? Jo, vetëm jo, mikrofonin nuk e marë asë një e në përdasma. Vetëm në këto emisione, për shambull, atë që e përmende Video Fest, ka qenë njëherë në program viti 3, në fakt dyherë në program viti 3 edhe kjo tash. Në fakt, mu më pëlqen shumë që njerëzit e politikës për shembull janë njerëzishëm. Disa prej njerëzve të politikës, jo të gjithë njerëzit e politikës, me të cilëve jeni edhe ti, po drejtohem me ti, kështu që është shumë mirë që pa komplekse e bën atë edhe hyn në skenarin e emisionit Verës. Për shembull, edhe mirë keq e bën atë që të kërkohet. Bravo qoftë. Jemi këtu te Arditi, te ky banaku i bukur në Emerald, edhe Arditi Mimrama. Po të pëlqen aty emisioni, peshion emisioni, pesho po. Qa po na pregatit i qka mënyrë që me na dhonë energji edhe me më poshtë ata, kundër shtarë tonë, që i kemë atje, s'ku na shojnë. Ok, qatë dushtë, jemi në durë cikurta. Kështë që ti e vendosë për atë punë. Ndështë ta minë abazbuku këtirin para muzikës. Kemi halo ljoj. Me veja, ki provu me veja, thonë me veja, unë e se këmë provu asnë. Jo, nuk e këmë provu, se si jam mënyrë profesionale t'ju marë me këndime dhe nuk pretendojnë do njëherë. Jo, t'vynë edhe parlament për shumë kur i kjatë fjalimin e gjatë, e tekstin e gjatë. Sa ka qenë teksti maj gjatë që e ke ledzuo, se fjalimin maj gjatë që e ke majtë? Fjalimi maj gjatë? Jo, fjalimet maj gjata kanë qenë në orë të mësimit, kur kom punu si asistente. Apo, jo, në parlament, si ministre, jo, kështu në politik, kryetare. 15 minuta, ndështëta 20, jo, ma shumë. Nuk po ma mërmenja se ma shumë edhe është kështu shkencërisht e verifikume se nuk të përcjellin nëse qënë shumë gjatë. Në më thonë humë koncentrimi, veç ku me di se qka me qenë duke prezentu. Po, zakonisht na në kuvend, kur i kemi në seanca, është 10 minuta në adresime kur kemi për shambull debate, ndërsa në reagime është 3 minuta, në reagime, e replik është 1 minut. Do më thonë nëse të përmendet emri edhe një herë që ti e shfrytëzo maksimalisht ato e di. Po mundona. Jo, të regom se planifikohet, mos me të pytë kur gjë për politikë, po kështu shkara zi klasim dhe për politikën. Qëfar ndjesi është kur je jashtë parlamentit, edhe atëherë kur je futë për herë të parë në parlament, që duket, qëfar ndjesi e mera, duket që ta shemorë një përgjithsi, si me thonë, tja është zakonshme edhe ato t'i dalë, si me thonë, në banë kësaj përgjithsi, që do të mendojnë njerëzit, si do të veprojnë situatë të ndryshme. Po të regoj kështu, herën e parë unë e jëmë zhjetë dyherë në parlament, herën e parë jëmë zhjetë në vitin 2010, po është dashë me dërzu mandatin me njëherë, se jëmë mbru zëvendës kërë ministre dhe ministre. Edhe atë herë e mbajnë mend që kërë kom shku në parlament, do më thonë kërë kom shku në kuvend që kom pas qoftë me adresu projekt legjë, ose kom pas mu përgjish pytje parlamentare, egzistan një fanë djenje është pak ma e pasigurët, përshkak se e para balafaqosh me një përgjithsi shumë të madhe, që unë e marë si përgjithsi, edhe e dyta është që zhëgjë është live, është e për cilun, edhe në tash si deputete, që ka qenë për ta sfida kryesor është me mësu gjitha procedurat, me mësu si kur është interpellanca, kur është debati, po, në komision, angazhimi, me kryu një agjen të re, dore në zemër nuk o njejt, nuk është njejt ekzekutivi ose pushtetit lokal me kuvendin, po besoj që kom rritë. Të regom sinqerisht, a veprot, a reagot aty gjithmonë? Jo gjithmonë, në shumë raste, po e them, nga onë deputetve, edhe a kalkuluat me vota, për shambull, se jeni në transmetim drejt për drejt, s'po them për ty, për shumicin, po nëse edhe ti jenë mesin e tyle. Në thonë, a e mendojnë nëse reagoj tash, që mendojnë njerëzit, që mendojnë ata që më votojnë, edhe me që jemi të koktjela të ardit, bravo, shumë shpejt edhe shum. Po, ajo vrejhet, është tepër e dukshme. Une ende që ato nuk pëmuj me fut në sistem për arsy se po besoj që jemi aty për me thonë gjane duhur edhe gjane drejt. E jo gjithmonë vetëm aje që ka silë vota. Se po e kuptojmë që shumë qka ka shku në folk populizm s'kajshëm. Edhe tash une e di që nëse dikush është në politik, mundohet me të regu vete që ka mënë si në politik, po besoj edhe jam shumë e bindun edhe sot që vendimet e ardhshme në Kosovë
kanë me qenë jo shumë popullore. Tregom se po na lakmojnë ata po i shon këta koktejlla tardit, a mundesh edhe për ata dy, se edhe pse i kemi kundërshtar na nuk jemi çast të këçi, që mos më vendu hiç për ta. Jo, jo, tipi diçka, ata çaj kanë pas tavolinë. Po na i pin tonë ata. Gëzuar Luli. Gëzuar. Gëzuar vonë. Për fitoren tonë. Po ti gëzojmë ta shpirt amor, hajde. Hajde gëzuar. Edhe jo, se të shoh shumë energjike Mimoza, edhe prej se të njëjë shumë energjike edhe në për emision, edhe në për parlament, edhe në për kurim bron ato mendimet të tua. Në debate po shohim. Besojnë ato mendime. Po e di që beson, por ndryshe nuk mundesh me qenë ashtu aq bindse në deklarim. Në debatet kom pas shpesh me cilin prej politikanëve je, si më thonë, ke qef me debatu, edhe pse është i fort, po ke qef me debatu. A ka një ose dy, tre? E tash kjo është, jo, nuk është kjo punë qefi, është çështje domosdoshmërisë. Po besoj që se di, ndoshta kemi pas zgjedhje shpejt, edhe kemi pas mundësinë me debatu. Zgjedhjet edhe fushata janë për debate. Ti material për mbledhje si të thotë. Po, por nuk është dikush në veçantë që kisha thonë po duam të debatu, se nuk është vetëm çështje e dëshirës, ose nuk është kjo sport. A dhe hajde se kom qef me garu me këto. Ja, po ke ko unë për shembull kom një koleg me cilin kom qef me bëni emision, ose me qenë bashkë, do më thonë, besoj e kjeti konë, ose, nuk e ditë, shkon muhabeti, ose është e kundër të kjetë. Muhabeti, e, po, për ata po. Që shkon muhabeti, ata ki qef me pas në kjepë. Për diri so... Are, jo, emrat, në kemi qef emrat. Po, jo, në... ose kundër, ose me. Jo, me, do më thonë janë shumë politik tash, kryesisht opozitës që kemi bashkëpunimin shumë të mirë dhe që vazhdojmë. Prej VV-s, LDK-s? Po, të dy parve, edhe VV-s, edhe LDK-s, edhe... Tash, a i dhonë tjerë? Po ju, s'po di qa me thonë, janë, do më thonë, kemi bashkëpunim të mirë, tash mi anis me nda, për bjenë po i dhonë tjerë. Për shambu me gjeneratën e rejtë LDK-s, po, është e vrejshme, edhe gjenerata, edhe, do më thonë gjenerata, për shambu Vjosa është ma herët që është në politikë, po është bën pjesë me gjeneratën e rejtë, kemi pas një koordinim edhe komunikim shumë të mirë me Lumirin, me Dritonin, me këta tri që kanë ardhë. Mimoz, kur e zgjedh një profesion, e zgjedh për shkak se beson atë profesion, në mënyrë e ti, e zgjedh profesionin, e ke zgjedh ose politikën. Po i kam rendi tripë, pasion, para, ose, si me thonë, pasion, para, ose poste. Në fakt, ma shumë pasion. Para dhe poste nuk pëmbojnë për shtypje... Nuk është ke pas poste? Jo, poste kom pas, edhe une shë obligimin ose detyrën e përgjegjësinë publike aty ku mundesh me kontribuë. Dhe tash për shembull, angazhimin si deputete mundona me maksimalizu, edhe pse po është vështirë për shkak se nuk janë rrethonat që i kontrollon vetë. Përderisa sa janë ekzekutive ki pak më lehtë se janë disa procese që i shtyn vetë përpara. Edhe kom vrejtë që muj me qenë shumë më e dobishme, për shembull, kur kom qenë si ministre dhe si kryetare komunës. Po thua që pasioni është ai që të shtyjnë për para? Absolutisht, absolutisht. Edhe po janë aty dhe privilegjet, nuk është që është pak privilegje politika, shpesherë. Që unë personalisht tash nuk e shoh që ato si diçka që të shtyjnë për para. Në fakt, ato privilegjet që ti fiton me politikë në Kosovë, në veçantë në postë ekzekutive, janë ato privilegjet cilat, për ty cilat shumica nuk dojnë. Për shambull, nëse e shohin një ministrë ose një ministre me vozec, ose me, kujdiun, me truproje, që kur s'kom pas truproje, kom pas vetëm vëzit. A Gjakova si kryetare? Po, jo, në Gjakov ka qenë veç një periud e shkurt kohore, një rast shumë specifik, po jo, këtë pjesën tjetër asë një herë. Edhe kjo, do më thonë, që ajo pjesë që konsiderohet privilegj, që ajo pjesë ty të ndonë prej masës, që ajo pjesë është që ajo që ushqen masën kunder. Tash mu kjo pjesë që më pelqen mas të për mi, është kjo pjesë që silës si gjithë tjetë. Tash si deputet, për shambull që nuk i ki ato krejt, komplet, përveç angazhimi që i ki publik edhe jetës publike. A ka në i moment, në shto disa momente, kur jenë di kështu jo mirë, mos me thonë, ne turpnu me pse i takon skenës politikët Kosovës? Po, tash ndina shumë shpesh. Që? Ndina shumë shpesh. Tregëm e rastet, tregëm e arsyet? Se njerës t'jën shumë pak naqën me krejtë rëthonat cilat është Kosova, edhe s'pëdu me bëhë se është mramje, kështu dhe është emisioni parë, po për shembull kur pyesin për apo bëhet më mirë, kur janë zhgënjur për liberalizim, kur janë zhgënjur për rrethonat të cilat po ndodhin, kur janë zhgënjur për punësimet politike, partijake, këto, ndihesh kesh për arsye se shtin me një kallëf krejt. Thonë, a, jutë politike, si pyetja jote për privilegjet, jutë politike, se për politika është përgjithësi edhe privilegje njëjtë. E di për shembull kur je ministre, kur je kryetare komune, kur je keni pozitë edhe të krejt bëhen të njohshëm. Po. Qind, kushërit, fare fisi edhe se cili ka një kërkesë. Janë edhe kërkesat e vazhdueshme. Edhe për një vend punë dikuj edhe thonë ti mundesh, po s'po e bën. Me sa njerëz je prish për shkak të shtymë raste. Që s'fori më të bëri dhun. Jo me mjaftuam që sa mi u zgjedhet për Gjakov për rizgjedhje. Ako sa dush?
Ka... Jo, ka për arsye se unë ku nuk e kam nuk e kam shfrytzuar se se kam ushtru, ato që tjerët mundën me më thonë, a pse kjo është krym punë. Po jo mundu me kriju sistem edhe vazhdoj edhe besoj në ato që duhet me kriju një sistem në cilin vlera edhe kualifikimet e se cilit e zgjedhin, po jo sistem në cilin e zgjedh klientelizmi. Portore, në e mbo kështu për dishmëri bashkë me këto telefona, po më duke do me janis me ra shi, po në emisionin po e vazhdojmë. So po i për cilë, e dita është për shumë kohë, po besoj portale, veç kam fillu me qitë artikuj për i kësoj bisedhe. So po i për cilë, edhe so portalet? Në bojmë për shtypje. Portale, të rrjetet sociale. Po, i për cilë, në fakt, pi për cilë për kryetitujt edhe ndonjë storje, për ashtu se zakonisht se përmend dhe për emisionin po i marin, lojmet nuk po i për cilë. As po i për cilë. E jenis për më shku diko, po nisim, po bisedhe. Po du me njovi Mimoz, edhe shikusit edhe pyetjet shpejta përgjigje shpejta. Në cilë është, si më thonë, një veshje, një çantë, një parë këpuca, diçka më shtrejta që i ke blenë herë? Më shtrejta që i kom blenë herë, më ju tregu së më besoni. Jënë këpucat, jënë patikat edhe pajisjet e sportit. Ato më shtrejta? Më shtrejta jënë ato. Qëka kështë bu nëse në qëtë kohë kështë qenë shpejt? Qa kësha bu në shpi, sa është ora, ora dhe me sigurisha ose t'u i ledzu diçka, ose t'u pa diçka në film. Qa ledzën, se po ta me t'pyt? Qëta shëmë t'u i ledzu një libër? Gjdo dit, a ledzën një libër, a ma shumë se e një? Jo, qëta shëmë t'u i ledzu një libër, në fakt, ka një ko që jëmë t'u i ledzu edhe t'u i hape, t'u i mbyll, ka të baj me inteligencë sociale, social intelligence, është këgja po duhet mu fokusu, për arsuj se ka edhe spjegime shkencore, po është shumë interesant për me kuptu inteligencën emocionale dhe sociale. E, kjo është shumë trend. Për politikë në veçantë. E harrove baterinë, Nalja, se po e po e harrove. Jo, zdi pëse u dhezë. Hajde, po shkëmë se na u pas kanë bëha ta minator. Edhe te filmat? Te filmat, që ka shosh, ko gjasi shumë, zakonisht që së mbesoni, shë filma në aeroplan, ku në bjerë me utu. A, po, o, filmet mama. Gjata. Ta minator të treqës. Qenë ke transformu ju. Po, ne, ndryshim. Po, Mimoz, ma thuj përgjigjen, po? Po, edhe ndërsa filmi fundi që e kom pa, besoni ose jo, është me djalin Wonder Woman. Edhe më tha dikur pse pikë shu këtë film, kjo për fëmijë, thash po shumë po pëlqen se po i pëlqen edhe djalit. A je nënë e vështirë? A je nënë e vështirë? Jo, s'jam. Mundona me qenë parimore, bërtas nganjëherë, po mundona të jem me i futën sistem që me qenë njësoj me i trajtu si djalin, si vajzën. S'kom vajzë, po sikur edhe të ishim vajzë. Me qa krenu është kuzhinë që thu, këta e qaje, për ga disa që mirë, sa i kësha aftu edhe flonzën e agronin edhe lullin. Apo, ata shune mishë, ka që lukë. Ata shune mishë kush nuk ha pulles, ha vetëm peshkun, edhe perimet. Ka një vjetë e diçka, kështë që muj mi uftu në peshk edhe perime. A, okej, shumë mirë, mëzi po presim. Po, edhe krem supën kështu, ato muj me thonë që krenuam. Krem supën me perime, shumë mirë. I bërë, mi sa shpesh përgatit? Përgatiti deri në 3 herë një avë kështu vetë. Ja, i ke kështu, po, deri në 3 herë një avë mundet me shku, po, me ngjesin zakonisht vetë, edhe darkin ka një herë, kështu drejken e kom edhe një kujdestari që në ndimon, po bashkë me kështu, do më thënë gjithmonë koordinimin edhe emri një angjësone që ka kemi me hangër. Ta shpojlujmë këtë lojë ndërkohë dhe bisedojmë, ja ka njësë me rashi. Unë dhe Lulli i kemi marë masat sa. Kjo është në keni bu me hile. Në marim ka një najlon. Si ti, Lulli e kësha dhonë Mimoza ata, ti si dush, prët. Lulli, pa fajet se i këndoj shiu të veç e shiu. Lulli, Mimoz, po ta shpojlujmë paka shumë lojë nëpse shumë qartë e gjunë këtë zarin këtu, na jemi e nisim, ku ishte me nisë këtu, na jemi të vërtë. E nisim prej këtu edhe se cila fush... A duhet zari gjithësësi me shkute njona prej shtë në fushat, a? Jo, jo s'ka lidi. Ti brana kësaj fushës, po kjo lëviz. Si kore njeri më su bo nervoz si ka qenë. Po. Më su nervozo njeri. Më su nervozo ashtu si ka qenë. Ose më su nervozo grua. Se kratë nervozo më shumë, a? Pa, jo, veç po thamë. Po folim për barazë. Po se agron... Me qimë. Jo, Mimoza e tha. Dy. Dy. Atër, ne dy. Kallio tre fusha për para. Mimoza, ne dy, tre. Shë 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 Qfare? Përshëndete kundrështarin si mbret ose mbretresh, edhe pranojen një urdhër prej mbretit e mbretreshes. O, shfar mundësie e ju në e këto se kundrëm? Prit, si të nami përshëndet. Dhe të qëmë e. Prit. Që shri mbretje dhe mbretresha? Hajde. Kështu që të dorën? Ju du një me ditë, ju mbretje dhe mbretresha. Pa që dësh në atje, ju këtë shështu. Hajde një shvit. Oma që shtu nëzërë? Ti ishte dosh një ambojt. Që shtu e mojt. Edhe unë me të dojnë që shtu. Hajde. Pusa metoda, edhe një? Lartë madhëria juaj. Hajde më grihu. O, më dispozicion grihu tani. Gjithka është në regullë. Tu lartë. Kemi ndo një urdhër? Kemi ndo një urdhër. Bazeni është afer, po jo. Jo.
Asi klasik, qëndrim me një këmbë. S'paluina mo, ha? Ajo, ajo, ajo. S'paluina mo. E kryma. Hajde, u kryma. Kemi fitu. U kryma, gjuje, gjuje. Qëndrim me një këmbë. Falinderit shumë, bo mjafton. 3 sekunda. Falinderit. Po fillojmë vletë se nashtë të nga bjerë. Me rezoj. Urna, Lulli. Una i kom të shumë, bo? Hajde, shpejt, shpejt, shpejt. Ka 4. Shkujme 4. Ku fillojmë na? Njëjten? Me qenë se isha tja, mund është me vitë? 1, 2, 3, 4. Dhe, oh! Syzet edhe kapelen për saldim deri në fund të lojës. Apo he kapelen e patet dhe që dhe syzet. Barti kapelen dhe syzet për saldim deri në përfundim të lojës. Wow! Barti këtë dash... I keni atje, deri të përfundon që kjerë. Jo, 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 e keni sviten. Na veç i patëm e kena ushtru ufër. Mimoz, aji që shkon ma shpejt të fiton lojen. Apo, a, oke, oke, dhe me këmë ne qesim ploq. Prit, prit një mos të shojmë këtë shëndrimi. Ajo të për saldima? Ato jenë për saldim, kishë. Për saldim, kishë, ha, të në fund lojës me shto. E autostrada, shkojmë shku në paret, apë? Dere, për në barum, krejt. Falem, dere, të me shmek. Lanz, a vazhdojmë na jo? Qëtë një moj me vendosë dhe ti, se dhe ti. A dhune duhet a? Normalisht, ashtu. Ti ko ke gati për me një bazen edhe? Pse agro po po kësit? A i një ekip? A pse s'ka mi pak shi po bjerë me kaldu që bere qëtë emisioni ka fillu? Kapele, flonës. Bere qëtë, bere qëtë. A, vazhdo. Prit e shunë, mimoz. Gjidhje, pa në të lutë, na? Më së një nëzim fjok. E, lëri që ato kime. Sada. A mamon një gjithë. Nuk lua në drejtë hum rendi një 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 Kësh me dhe panlaqa? Shqiptari bukur për duke një. Qifur me hum, ta shë e kena bloku totalisht. Mirë dita si jene. Diri fundin me mrama, me mrama. Diri fund, qësoj duje, qësoj duje. Hajde, një mos. Pak probleme ma të tre. Me që s'foshojem. Anë the. Duhet të tregosh sekret, do të tregosh një sekret të veçan. Premier. Dishka që si ke treguas një Ermi Moz, premier për e pot. Flans ka vjenë në rësionë që të kronë për shijut. E, komendu, kur vjen kjo moment? Hajde. Dhe ja, ku jam. Ja, ku jam. E, mi tregu një lu. A ka muzikë që nga për cilë, s'ka muzikë. Po, muzika, kjo shkom në muzikë. Dramatike. Hajde. Shikoni. Në krejt karierën time... Asi, po bëhë interesant. Hajde. Në krejt karierën time, një gjë ju nuk e dini. Unë ka marrë pjesë një herë, në incizim të një spoti, muzikor, Sinan Vlasaleo. Cili spot dhe kur ka qenë? Jetë më kujtoa, tash prit, prit, prit me ndaj një. A jetë tu imaginua për një me kandor? Jo, jo, kandor, kandor, dhe tash, Sinani gjallë është një shno shqyqyr, mund të një pyt, jo, se më kom balerin, një varë statiste e më kon, edhe s'pëm kujtoa, pëse nga kam pas marrë për Gjakovës, në Gjakovë kom qenë, edhe shkum, ka, incizimi është bë këtu në muze, në Prishtinë. Regjia. Hajde. Edhe si dihesh ato kasetat e videos që vrrrasin. Se atëre para luftës ato. Para luftës ka qenë. Nuk je vetë një hoz. Je. Edhe unë, edhe unë. Shprehu. Edhe unë ka marrë pjesë si valtoare në Nota Fest, në është anë viti dikun 2003, me një kuang të Eliza Oqës. A që ti ma e rinë, unë e po voli para një. Si në marrë pjesë një spot. Edhe unë i kom shiku spotet që keni marrë pjesë ju. Luet, bashkë. Po kom e marrë, kri me mu se po avullohet. Fak, dhe resat lume, e ke harru, apo të kritikoj. Jo, jo, është për ty, po. Rizikojnë për ka. Pasur ati barë tjedo, që shë që kipu i desu. Po vrem kanë kritikuar edhe për para. Qa po të dhujmë? A ne të gatshëm? Mu interesant, na e na të gatshëm, kja e i gatshëm. Kur kam fol... Tre. Kje s'pido në tre. Po, prit. Vesh jam e të shumë. Uj, uj, hajde. Hysh një bathje deri në fund të dojës, ose të rëna të të regulat kjo. Ishi 2-3 gjatë të gjatë të i rote, hysh një bathje. Këtu me shumë, pujau me ledzu, po. Cëllat jam bathjet? Bathjet, kucat të dhe qërafa, po. Mathë kucat të? Edhe qërafa, let. Sot di kum prej gishtat e kamës. Thoj, komendon, thoj. Po, para një ori kum prej gishtat e kamës. Edhe gishtat të vishtoj. Thoj, ti ki prej. Gishtat? Thoj, thoj, ti ki prej, thoj. Po, s'po muj me menum, keni bloku. Pashtë në regla, vërë të kë. Lireni hunën. Drejta dërzore, s'po muj me menum. Krejt metit e t'jabu, krejt qipari të Shqyqër, vesh një e ku mbjom kështë për qërë. Okej, vesh pak, mi dat vesh këputat, jo që e robat. Vesh këputat, vesh këputat. Po sot krejt heqi. Hajde, krejta? Mi e robat e njejta. Ose prano të ti regulojnë flokët, se shqyrtove ishtë dyte. Ose flokët, jo, jo, e për flokët e zinë, se e ka më bjetë shumë. Hajde, Mimoz, gjuj dhe tregom, që po thojmë për rënë Gjakov? Ku gjo, për rënë Gjakov, po unë e nanën pe jone, edhe si duket efekti... Se ti nuk dukesh si në Prishtinë? Nuk duk nga si Gjakovara, që shdo kem nga Gjakovara për shemull. Po që e kështu për shemull? Hajt për shemull, shabë të mërmenja, i gari nga bëna, s'foli si besim di në apën e mërë. Po shkon Gjakova, fol që? A fol?
Foli pak më më vërtsohet. Po kjo më ka ndihmuar shumë për gjuhën angleze djalë. Hoka hoka, Mimoza. Hoka hoka. What do you think? Forever. Hoka hoka, po thoj. Anglisht. Ne përkthy hoka hoka. Hoka hoka ta? Katror katrora. Katror katrora. Katror katrora. Hajde gjuhë anglisht. Hoka hoka. Square square. Mimoza. Unë. Cili numër të bjerë ashtu më shak pesh mropa? Një përvara, një mropa jemi aty. Luj, statista. Ku gjo, kry kjo, sekreti shkoj, baraj. A veç kesh aty kem betë dhe ku gjesh, me ndo ashtë mësë dhe ju për dothe, një? Edhe tang. Edhe një? Këthe u mropa tash. A, duhet edhe njerë, po tash të. A, dhe një fushat bjerë, këthejmë i mropa. A, oke, këshyre nishin dhe njerë. Tre. Këthejmë këtë shka më përzi, imitoje atë që zgjedh ti, art, politik, sport. Imitoje atë që zgjedh ti, nga arti, politika, sporti, prej politikës. Ronaldo! Dyre topin. Kone ekipri politikës. Zdo me thonë politikë, mundësh artë, të shenë. Artë, kulturë, këngëtarë. Hajde, hajde dikon një këngëtarë që i këtë letë. Një këngëtarë, një këngëtarë. Letë, këngëtarë, këngëtarë, politikan. Jebe politikan, letë. Po të e lëvë në këtë ashtë po veshaj. Hajde, hajde, keni ju dëshirë muzikore, hajde, dëvonë. Të gëndim, ndim. Ti kanë, kush është maj letë? Na letë atë piko me disë që a kena këshyrë, na. Na kumaj, ti tash ato trokat e tuja. Hajde, qumilin, qumilin në Gjakobës, hajde, ti shka shpejt. Hajde, qumilin, ha? Mo moj qumilin, se s'më kam bështetë që të zgjedit e fundi, që këtë. O që a shku ma ta qertë, oh my god, hey, stop for life. Ja, ja, po vetit një këtë sanë, ta shi karafish bon, po për kanë. Ai karafon. Po kry, shkaj, i ki treni. Hajde, tri bola. Bravo, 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 bravo. Lulli, po e ki, po e ki zorin. Po e kemi zorin tonë, lullë, se shkaj, që ashtë të poshojnë. Ju ka hu barabari, po të skoj. Tak, pëmduke, da. Mos. Hajde. Që shenati vorë kjesë të ramirë në regëllë të njësë a njësë. Nuk e për zash. Gjolla, zdo mu deshti dhe imë fund të emisionit. 5. Hajde për ndimoj. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E, mësë është aja jona e virda. A e nana të virda. O, pa më falë. 5, 4, 5, 5. Se agro kështu. O, dura mi më boj, krejti në kontrolë. Premier nuk shkon këto në politikë, në parlament të shpia. Mej qefit. Nëse humë, përsëri vrapi. Prit. Ani që shumë do? Ani që shumë do? Ani vrapi. Qëtari kur do se s'ka që e ndajtë. Unë e përqoj kohën, lënë. 45 sekundë. Ani para me ndu ti. A pishe krejt diqka të shku mrapë. Krejt mrapë. 45 sekundë da ishtë doshtë. Me rapë e jashko njeta. Unë e beqem të knoqë. Që që e kom një problem? Mu i mërzumë ishtë të syza se nuk shua. Ashtë e mundën me lërgu syze. Jo, s'ka s'kosi. Nuk banë. Ej, ju përshëndes nëse binë ujë. Vesh mikrofonin kujtësë. Krejt ujë, ujë, gradualisht që që e ndërtuat. Ljull, nisu e lëshova, e lëshova po. Ej, ngëm, përshëndes të onistin, kërkojnë njësë për mikrofonin nëse binë ujë. A, jemi të dërë. Gati, onisi. Gati, tash, shpejt. Sa sekunda? E ku ma shumë të rëzë? Po të presim, edhe mund është me full, nështë të ndëgjohë. Kemi kollull, më së ngut. Jo, mirë po vrapë i ka. Mirë, mirë. Koka mirë. 13 sekunda, 15, Lulli. Bravo, Lulli, bravo, mashallah, mashallah. Bravo, Lulli. 17, 20. Nalle! Bjeri shkurt një me. Shkurt, shkurt. Bravo. Bravo, Lulli. Lulli e shumë i shpejt. Në ndodhë. Ma pak se 30 sekunda, bravo, bravo, bravo. Për 25 sekunda. Dume nga i ka njëherë. Mere Mimoz. Bravo. Ne sërshihemi 5-5-5. Jo, s'ka lirë, mujte me i madhë kusat, po s'ke shumë këri. Ka qenë ndihme, ka të rikuta që mundë është mi kusat. Të ko kanë të rizikshme, në pastro muve që to. Jo, ti kishe... A isha heka. E kisha bo në svidin vend teje, s'ka lirë. Apo a... Po, po, a... Ej, mirë që ju dotha se s'ka shpo shantë 45 sekunda. Pra nda jemi ekip. Hajde, Mimoz. O, ate. Se lule ke qëllu që t'o pëse lule. Ti që mbatje dherin fund lojës vëse prana? Për shkak të vrapimit, Mimoz. Unë e kolaj i kam këto. A ti heki? Ose që ti nuk ullaj flokë nëse të. Ose ullaj flokë që e flonës, a ti regulon flokë. U, hajde flonës, mas miri, po regulonin se si taka e pidinti. Një moment, një moment, dhe disa që. Qa po duhet flonës, krahën qa po duhet. Do atash më s'kemi diçka për me regulon flokë. Hajde një heke në gjithë e dikon, s'ka lidhe flonës. Jo, flonëza, mundem kështu pak me bu improvizim. Flonës, që jam pëtyr. Ani ju, mërë në veshën me po luqë që të satë. Shumë i e kitë. Që dhe, veç me pas një shnullë që të më t'i kua pak, edhe për shumë bukër. Gjoshe, a fitova? A fitova? Miri. Hade, unë e se ti, unë i njehe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh no, që ta o tuta që ka bëmra. Këta ti e bënë më mirë se kushdo. Bravo, ma në fund. Recitoj vjërshën që ke bëjtë mërë. Thej syzat mërë pa, se ki derin fund lojës. Recitoj, e shash marë frise.
pas në rafë shëqës, po dalë me nga sa duhet me mozë shmë marë me vejtë. Lule, dina i tekstë për menë, se nga ka punë që një shumë problem me i maj tekstët menë, unë e qëtë për e këtë se më ka më i maj për I maj menë, po ta një harroj shpejt. Recitoj vjërshën që kemë bajtur menë për cilë me veprime dhe skenike recitimin. Më kujtu poezia jo si bros Titos. A tjetër në dytën që e marrë me një okto, dytën. Mu pas konurim kishin thoni Gjakovës Fadil Hoxhën pidonë, që një herë. Kjo është e vjetë e pasë në kujtot shumë teksti. Hajde. Shpak se kom nevoj për hapsin, shtyri në shpak. Jo, se s'ku me bo kur gjemë e sa. Hapi kratë, fluturove, thellë në kaltërsi. Udhëtove, udhëtove. Qerdhe, a të qerdhen? Qerdhen ku do t'a gjeshti? Që tu? Bol, falim deri. Ata strofë. Vesh me t'i gullë që kemi me t'mrapa pak. Po, po, ja, shqiqare, po vrejnë. Hajde. Ata jemi drejt fundë dhe po duke që jena të doashtë. Okej, hajde me rështë ato. Dhe na fitum. Mos po ka zonë. Yes! Po, po, po. Vesh t'ashtë ku me ditë që kam delë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, shajt. 5 pumpa, Mimoz. Jo, la bani ti. Unë e 10. Kurse... Me shtikra, djallin. A krejt kime me bumbu po? Jo, jo, kuj ti vjen, Mimoz. Ku me dojnë një vota, ku me mjetë ftyra. Tojnë kjo, a mështrime shtikra, boni pumpa. A, knoj, a, rindoj. A, janë drejt që më flok në mision. Qysh? Gjoker, për që shvyrë. Horëm vot, horëm, ju hupe zgjerjet. Po lip një drejta, Mimoz. Stok for a laugh. Po lip një barazia, pse në shkujt, femra 5. A që tu, a mërë kamera, se tash duhet edhe juve mi ju këqyrë kondin, ha? Por ashtu duhet me dojnë për por, ha? Gjani sa mu bu nervoz. Unë nuk dyshoj që edhe vjetë Mimoza i bën. Mimoza! Mimoza! Shumë sportive. Hajde, Mimoza. Po të më tja dalësh? Stok for a laugh. A e kif shtirë? Ska së provum. Më falj një djemë të mi të shpija, nëse e ku shiku. Më falj mami Bobi. Më falj mami Bobi. Më falj mami Bobi. Shumë një. Dë. Dë. Ku mi mos, korite. Mi mos të rëzohë që atë me në elshej. Atë në elshej. Bra. Li, mos i qërës më shumë. Jo, a u kry, a falj në lirit. Bravo, bravo. Pa për një me, o zëtë. Mere lull. Bravo, mi mos. A ty një jeni, atë do këtë tri. Hajde, Gjoshën. Po ta shkoj Gjoshën. Fitu, fitu. A fitu? A shkoj të vitëm, a vështë vështë Dunja? Një, një, dë, tre, Dunja dhe njerë me usilë. 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, ka le tre fusha për para. 4, 5, 6, ka le, a ka le tre fusha për para? Hajde, tre fusha për para. 2, 3. A jemi shumë. Përshëndetë, Mimoz, Gjuri. Si mbretë e kena. Hajde, përshëndetë, prit, Mimoz. Mimoz, nalë vesh pak se dhëmë të abo përshëndetin së lejme. Prit, prit, prit. Përshëndetë, kundërshtarin si mbretresh. Edhe s'pa të e urdhëllë. Ceremoni. A kena i urdhëllë? Si, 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 si. Pa, ka mund si me uksit ne ka kamera, ti lutëm? A e taku që ne i mbret, a kesh... A gran. Ka e kena kamera. A gran, të ke pjesa kamera, po kamera. A këtu, më falni, më falni. A ki, a ki... Kjute kena mi urdhë një marë shumë, se që kena mi thonë me bo. Hajde, tash po mendojnë. Për shëndetje, mbret të mbretresh. Dhi nga vendet e larta. Kalli, di shka mu ka ljodhë dhe një më këput, po dhuratën mua kam siel. A kini në se në qitë me hongë se diqim? Falinderit shumë, falinderit shumë. Sparit lutë na ngrihu njëherë. Bëri një 2-3 valzime kështu, majtë gishtave. Shqiptare! Amir? Po, falinderit shumë, mund të shkosh në kuzhinë të hash. Po, të shkosh në hongëra? Po, buka. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Po, bek të niva, hajde. Mimoz, hajde, po shkojmë edhe pak. Tre, apse? Flonë zdi, mëna? Një, dë, tre. Hoppa. Me kënga VIP nuk pranon të parashitësh publikisht. Po mundësisht emra, Mimoz. Tu e një emrë? Tu e dikon të ljarë, këtë s'ka lidi. Dikon të kështë për shambull asia. Tu e ti këndush. Dikon që e ki me kësë të ndohet. Bënja au të këtë. Hajde. Dikon që e ko me kësë të ndohet. Po du me ndimu, po ndryshë të kisha sfidu. Dikon e ki. Po Hajde. Jo, me agroni për mendat. Që ty paracit publikisht ashtë për momentin? Për loj thujes. Për momentin. Hajde, dikon. Për momentin. Pa, mendoj, me kënd nga dhipat nuk pranon të paracitës publikisht. Heq mo, që tash me shkelze një tishin se asaj s'm kam bështet. Zen, kur? Zen, rrje dhe t'i qatë ku je. Ja qita dha qita. Zen, që somi? Që që më rek tu, dzeni dhe sevdaja, që kam bështu. A pishe? Të mërë ke bo. Të mërë. Reciprociteti, hajde. Hajde. Mos po ujnë me besu i qysh, Mimoza nuk e ka bështet. Po jo që ke bo, nuk ka me gjuhet. A gran, miru pa. Nuk ma prane i gjosh, nga me bëllë e siva. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zotet. O, zotet.
Mimoz, edhe më ofër, më ofër, më ofër. Ej, Luli, you're on, baby. Saman zoom. Saman zoom, baby. Zoom je. E mësova zoomin, mira. Faleminderit. U kry. A u krya? Edhe po e përfundoj, apo? Po. Pe pas kene talë. A shkoj, mirë, faleminderit. E fundit, a? Urnani. Po ta këtej, edhe une jem lëa para një muje. Mimoz, më ndoke që tash kime, ne denim përshkojmë me kate. Çka mbyn çtashën me qillu, se nëse e synoj, nashta e qillaj. Lexoj porosin e fundit në telefon, Viber, WhatsApp. Hajde, hajde shpejt. Ku më di çka na qillon, do të shohim. Bëj një marshë mode për frizurë dhe a çka po mbëlqen? Marshë mode dhe frizurë, 1 2 3. Po. Vetë 4. Hajde të trash. Mesh. Bëj mesh. Hajde, jo. Si, jo, pompa. Kryse ka shebën na. Pompa, pompa, pompa. Ti çka? E kena kry. Dhe pompa, shpejt, shpejt, shpejt. Shkoj këtij si në gjim me pasardhë. Shkoj këtu ka kapelën. Shiqemi. I zëvën se ato ushtrimet që s'po i bën. Jo, çato pompa po divesh me nga pak më herët. Po në farsite. Po. O, kërkoj di sende. Ti kam pun ti gjerëgje. Hajde shkoj 10, a? 10, hajde. Ka zë veten. Një, opo. Ja, tri pasha na më mund të dëgjosh ti. Tri. Na tri si tash. Kosh. Hajde një marshim mode dhe frizurë. Marshimi, marshimi. Për frizurë dhe këmi. Po, po, ai sfilota, sfilota. Ah, beta, ço lodha. Ço lodha. Po mbyll diçka se sjem. Çka po do? Ne marrë çerse, çero më ani me minutash miro njerëz. Hajde, çe. Çka të interesimi si kuz me poezjocin. Poezjocim, a. Po mbyll pak muzikë këtu, po po shkem të shkusin të thot. Çajo. Taram, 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 taram. Tani zgjidh. Ju më çaj prish muzikë. Gjithmonë you have time for the flowers. Shtu unë gjatë lula që atë. Maraglin lule. Ta shë anisi. Hajde valzojmë krejtë, që në krypëm do këtë loja. Jo, ne po e nikrim nishin, mi mozë. Hajde. Të kurit valzojnë atë, nishin. Hajde nishin, të apë nishin, nishin. Qa shmuta? Hajde. Falim dere, shumë smooth keni hi. Gjosh. Hajde, nuk. Dhe vek, përpresim nishin, a? Po e presim nishin. Hajde, prit një, a? Ka më nishëm? Pikë që ta nisha. Hajde, për vipat. Veç të lutë na e pëmra. Edhe më zgjet njerës pa njofën, që se njofën. Në që shumë zjerët e piksojmë. Jo, zjerë e thatë e thatë sinqerën. Mu kujtu kështë ta ma, jo, e përmendi zenin. Edhe a di pse, mu kujtu që e pash me një dasëm. Përmendi dhe të zenin, me se njëri, ja. Nuk dalë me Donald Trumpin. Jo, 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 kjo është abuzimi i detyrës se këto nuk po shkruan e Kosovës kërkon po beshëzon fuqin që e ka mosi kupton ti gjithsan beshëzon fuqin që e ka dhe unë ju në shtrova fuqis që e ka nuk e kaluat apo afola në shtrupu pse ti po pranon me qenë viktimë këtij kur unë nuk më mos e të provoj zim që më na dikon hajde do të mirë apo se mos të na vëdën që edhe pushtetin e ka diku tjetër me vipat hajde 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 aktor këngëtar aktor këngëtar politikan kur më gjet më radikon a po që të gjoj një shoktamin. Ja, nuk paracit na,
Me Besart Slamnikun, shokun tam se nuk më ka thirr për kafe që një kohë. Besart, dy sheki. Shumë gabim. Nuk dal. Një muaj. Po vetë publikisht? Hajde. Po publikisht nuk dal. Si mundet me të ardh? Asnjë. Tinja, bëhet të shpia me pi kafe, okay. Po. Vazdojmë. Pes. Problem, jo, kjo po do më zgjat. Po, e vërtet po. Merë. Okej, kom pe kozdrojna fitues. Jo, jo, provojeni ju. Ndoshta bëni deri tani. Ndoshta ju vjen gjashi edhe. 3, 2, 3, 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 Fitu. Këto fitu. Faleminderit shumë. Ej, knasi këto, po do kam marrë një mos me familjar. Jeni faleminderit, shumë faleminderit. Se ato kemi fituar na. Karaoke, karaoke ne kemi fituar, jemi borras me pik. Na këto. Ne me jemi. Atëher. Po. Na, me qenë se po jeni fitues, pra kërkoni nga humsi cilën do sfidë nga loja. Po jemi vonë, morë. Leni sfidat atë. Shumë shpejt, shumë shpejt. Nëse keni telefon ato afra, e kemi mos telefonin afra jo? Po, që e pata diku, vishka gjithë. Dhe të përësin e fundit në telefon, apo me gjithë një të mirë, në Viber ose në WhatsApp. E këtu bëm del time to bed. Pak ma porosia që e kom, porosia që e kom. Hajde, po, kryloja. E fotomesiqi pas na. Ska lidhë, atë të regona. E befasona me diçka. Fotomesiqi tu janë, të këtu, kanë qitë në televizion. Tregona, tregona atë. Ama të ja tregoj. Oke, fotomesiqi, live. Pas kanë zonë shumë mirë, po s'ka lidi. Shumë bukur. Del ma bukur një vota. Kjo është mesazhi i fundit që kam. Mund është mi verifiku, është i fundit që akam, është, që. Para, jo, s'ka. Që veç pak. Ma herët, ja boni. 22.11. E po është diçka të bot delete në telefon kërë po këta. Shka ma herët, po, në regull, në regull. Hajron, edhe për ty. Hajron ty, po të shpërdej. Kena i svida, mos. Po shpërdejme, diçka shumë interesante. Let pompa! Jo, vrapimi. Dej pompa. Vrapimi, no, kej. Ani 5 pompa, 5 pompa. Vrapimi, u morën vesh me vrapimi. Mirë. Moje. Po shkërna dhe vrapim, se nuk ish edhe qashelit. Qone motin. Ndërko, tërre Albinë, na e kemi Albinë. 10:37 minuta. Si, u morën vesh kështu. E bojmë motin, kur të gjojë në telefon, qëtu një dhe pëndit. Sa sekunda i pate... Qe, stop. Ti ka pas 27. Jo, 30. Apo fillon nga grën? Hajde. Hajde. Se tja shumë në kishë. Fillon shpejt. Njëso. E bike. 15, 16, 27. Pse nuk rëdzohet aj nuj me u bo spektakel? 30. Rëdzohu nuj, ta shi nuj, bën spektakel, na shojt të gjithë. Ti mund t'ja dalë shkërtëse. Katastrof. Rëzop bile diçka vroje paka. So. Ne kisha bo vet. E bravo. 4.9 sekunda. Shumë lehtë, shumë lehtë. 1 minutë 27. A pse që vrapimi është infektues? Sa është 20. Erdh alpini vrapuese u bëm 3 vrapues, veç flonza na ka mbetë në. E shpërndon. Ka qenë mesazhin grupor. Po ja se nuk fitu. Nisë nesër 55. Po. Nisë me seni program mëngjesit fshini tash. Jo, redaktorit, regjisorit. E kemi marrë pushim nesër. E kemi marrë pushim nesër. A vazhdojmë me Albinën? Po vazhdojmë me Albinën, nëse e kemi gati Albinën. Albina është gati. Çe mikrofonin Albin për ty? Hajde Albin, fush. Faleminderit shumë. Po, kemi shkuar back vocal të Albinës ju. Jo, çfarë do të kishte? Unë duam të jem aktiv ti çysh. Bravo. Dashurova sy dhe buku, sy dhe djallë zisa, më shkatrove, më hermove, më more rinina. Dashurova sy dhe buku, sy dhe djallë zisa, më shkatrove, më hermove, m'amore rinina. Ti vetëm qaje, s'praroje të qeshje.
nisje si e marë moj. Hajde, hajde. Më thërisje si e marë moj. Hajde, hajde. Në pjetore unë jam ullu dhe popia vetam, vesh për ty po mendoja ma si ta kaloj jetën. Në pjetore unë jam ullu dhe popia vetam, vesh për ty po mendoja ta kaloj jetën. Ti vetëm qaje, spranoj jetë qeqje, më thërisje si e marë moj. Hajde, hajde. Ti vetëm qaje, spranoj jetë qeqje, më thërisje si e marë moj. Hajde, hajde. Ej, unë këmë e dofë, halo. E, falemderit shumë Albina, falemderit Albina së dhe bendit. Fakt, një atmosferë i arzakonshme këtu në studion e RTK-s. Lulzimi alon i kam bëth putat. Po shkojmë njerë, Lull, mund është me i madhë putat. Brek, fillova di shka me njërë, thashtë qa kam dhe, po frym. Kur të nërtë kama, nërtë kej trupi. Edhe shumë falemderit për sfidat, këtë shumë me sportivitet edhe i realizu. E kemi o arbrin që po në apret të birfesti, në fakt, sa po i lezum disa lajme që po qarkullojnë se Ministri Shala ka dhe në urdhër për bylli në birfesti. Nuk e dim sa është e vërtet, o arbrin e kemi aty dhe mund në jep edhe informacionet ma të detajuara. O arbrin, po të kalojmë linje me njerë. Përshëndetje, sërish nga ana ime, unë vazhdoj të gjindem, për juve në studio, unë vazhdoj të gjindem në Palatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, ku është duke zhvilluar edicioni 7 i festivalit Wine & Beer Festival. Një fakt interesant është që për post muzikës që ka ndaluar Komuna Prishtinës dhe Ministria e Punëve të Mbrendshme, policia përkatësisht, ka ndaluar edhe shitjen e verave dhe birave, fakt ky që ka caruar produktet vendore të reja që janë në këtë festival, si për shembull binaria Shokeshoqe. Me neve është Valdet Binçi, i cili do të na folë më shumë qoftë për festivalin edhe për këtë rast që sapo ndodhi, sapo u kumtua. Çka ka ndodhur konkretisht, pse është ndalu shitja e birave dhe verave pikërisht në orën 10:15, Valdet? Arsyeja nuk e di, mirë po për neve si prodhim vendor, duke marrë parasysh se duhet me na pëkro komuna, në orën 9 ka fillu neja, në orën 10:20 ka përfundu neja, në nuk e dim qka do të thëtë kjo Beer and Wine Festival. Duke ma pa asyshe që krejt Evropën, krejt botën, një festival zxatë minimumi 6-7 orë, të na për 1 orë e 15 minuta përfundën qdo gjë. Për neve është... Cila është arsyeja që e mërët nga policia për ndalimin e shqitjes? Nuk e dim, brej punëve në brendshme prej inspektoriatit, kemi pas disa persona që kanë ardhë dhe kanë dërprej shqitjen e birës. Probleme shumë të mëlaja, nuk e di pse e lejojnë mas pari mu kryu një festivali t'il dhe nuk i kam vendet e caktume për mu bo një festival. Kështu nuk mundet mu kryu. Sa është domosdoshëm dhe sa është i nevojshëm një festival, me sa duke të shëndalë dhe dritat, në që se eksiston mundësia mi hap dritat vetëm për pak sekonda, policia nuk lejën,
Ja, unë dhe zëndritat. Sa është i do mëzdoshëm një festival për produktet vendore, birat e reja që janë në treg? Po për neve është shumë e rëndësishme me marë pjesë me një festival tilë, me kriju një imazh të ri, me kriju një shitje të re, mirë po nuk lejojnë. Nuk lejojnë, nuk e di ku është arsyeja, çka ndodhë, mirë po kemi shumë të lashe. Kemi shumë të lashe prej komunës, prej inspektorateve, është problem shumë i madh. Po përse, këto momente është e pa mundshme të realizojmë intervjisën, pasi gjithçka ka ndalu, janë ndalë edhe dritat, me sa duket personte, kjo na të mbaroj për edicionin e 7 të këti festivali, shpresoj që të pak të nesër të jenë kushtet adekuate për të vazhdu me festivalin. Unë përjëroj shumë sukses të shumë këshoqe. Falemderit që patët kohë, që erdhët, na vizitut, falemderit shumë. Ka shikues të dashur, unë përjap linje në studio, e shpresoj që të takohemi sërish në linje tona që do të jenë në përqytete dhe komunat të ndryshme, do të jemi bashkë për gjithë Verës, kështu që sukses dhe urime, shihemi prapë. Arbër, faleminderit për sonte, e që nga nesër pra Arbër do të udhëzoj edhe në për qytete tjera dhe po besoj që do të takoj shumë bashkëqytetarë tonë, se ata i kemi synim në këto emisionet e Verës, e dim që tash na i zbukurojnë qytetit, lagjet e vendin tonë vinë me numër shumë të madh. I kemi edhe dy lojë, në fakt shkoj më shumë se që kishim prit emisioni, i kemi dy sfida, a i kemi anagramat ose po fillojmë me këto pyetjet që janë pyetje të lezetshme, që janë lloj sfidash, e shohim si po dalin. Janë 10-5 për Cecilë, fillojmë me Mimoza, na? Mimoza, okay. Zë dhe Matira. Apo shkojmë, i kemi edhe këto e, po, me frye dhe kemi, cili... Jo, në fakt, flanza, nësi po e bëjmë. Po. Po e ledzojmë, unët Mimozës, ti të... Lulli. Unë me marrë një ata shanë. Qashtë të bëmë tojnë, apo? Apo? Hajde. Po, ose, po. Ko që din? Atëherë, unë e vagoni për ledzojmë pytjet, edhe... Mimozë, maje të? Apo dhe, cilë pëtë? Kush e din përgjigjen rakon? Unë t'kaltër të në të fushën. Jo, unë e po lezi pytin e parë. Kush e din përgjigjen rakon? Po, a ti e lezon pytjen, a e që duhet me reagu? Me fishklim. A, do më thonë me vësë si sosta. Unë e di! A, oke, hajtë po. Se ne jemi fitus. Në gjëni me vëmendje. Sa dit lindje i ka një qytetari moshës e mes me 50 deri 55 vjetë? Mimozë? Mimozë? So i ka? So dit lindje, një qytetari moshës mes me 50 dhe 55, i ka 50 dhe 55 dit lindje. Normalisht, që po? E vreti që shku nuk e din dikush përgjigjën me të parën, e përsërit pyte në anë herë, po? Jo, bre, dhe mi bu interesant, se ka me e ka me logaritit në sakt. E sakt, e sakt, e Mimozë. 50 dhe 55, ke? 50 dhe 55. Gjithmonë është një dit lindje. Logik? Një dit lindje, po. Logik motor. Kurse ato janë vitet, na sa dit lindje pyton. Sa dit lindje. Sa dit lindje moshën 50 dhe 55. Përgjigjen sa. 50 dhe 55. Një me zero për neve. Apo shkoj unë tash? Apo e merr po. Mirë, bravo. Ata shoqë. Faleminderit, s'ka përse. Doktori të jep 3 ilaçe duke të thënë të pish një çdo gjysmë ore. Për sa minuta do t'i pish ilaçet? 3 ilaçe duke të thënë të pish një çdo gjysmë ore. Për sa minuta do të pish ilaçe? Do me thonë doktori të jep 3 ilaçe, me thonë çdo gjysmë ore pin ka një, i bjen veç pak mu si që të salë për presionin, 60 minuta një orë, edhe 60-70-90 minuta, je... 90 minuta? Jo. Jo, për kuma ka ti katastrofë. Mas! 3 ilaçe? 3 ilaçe? Po, 3 ilaçe, edhe sot me i pi një çdo gjysmë ore. Po. E për sa minuta i bjen? Çdo sa minuta? 180. 360. 60, po, 60. 60. Përgjigje 60. E pin porën. Porën 30 edhe 60. E pin porën tani pret 30 minuta tani e pin 60. Bravo Luli. Bravo. Qelloj. Po po ja qelloj, diçka si ar noi. Po po. Pranaja, se u dalla shitë. Do tricky question, shumë më. Po, është pak si logjike, pak si. Jo, nga më mos. Edhe u trollavem na me ato. Ja, na trollave. Edhe çore, mo argjito kregjeni, ti fryshitos kom ajrmo. Hajde, boni gota. Që unë kam. Jo, na do të marrë vetëm jo, unë zjell. Jo, s'ka lidhje. Kjo është me Mimozë. Tash, a bëjmë në alianc na dy ti travojmë. Hej, zinë nuk nej. Hajde, Mimozina, hajde. Në qovë se i ki 3 mol. Dhe i merë, bono gati me atë, Mimozë. Dhe i merë 2. Vëmendje, lullëzime dhe për kjo është. Sa mola i ki? Në qovë se i ki 3, i merë 2. Sa i ki? I ki 3. Ose i ki 2. Ka mund të një që shë keni bojë pykjen. Kësi përgjigje. Koncentrovë. Hej, i ki 3 mol. Nëse i ki 2, i ki. I ki 2, po dhe.
Që ta e dita dhone. E sakt. Me moqo. Dy meni për neve. Atëherë, pykja me radhë është... Po ju testoj. Na jena te kualifikuar për këto pykje. Normalisht. Po në diçka me ekuacione. A di shysh, po dhe të nesit të njën këtë asë pykje që të nesit të këshyrë vetën edhe të kukë. Qas pas në dim. Edhe shtin krytë ndetë ato ma kushat. Musë të ndalit këtë cikl, pi emisionit në emision, vesh në kuiza po marë pjesë. Kaj ty bo... Apo në dëgjoni pykje në radhës? Po, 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 një fshatari ka 17 dele dhe të gjitha përveç nëndëve i ngurdhin. Sa dele i jetuam fshatarit? Sa dele? I jetuam fshatarit. Arrova dhe sa kërë. Sa Mimoza? 17. Bravo! Të gjitha përveç nëndëve, nërmaj. Ma atik fenomenal, 3 meni. Ja njësa mu kësishtë, së u buna nërvaz. A mundet një shqiptar të martohet me motrën e të vejës e ti? A mundet një shqiptar të martohet me motrën e të vejës e ti. Po, natyresht. Veç pak, zyrtaresht a kështu vetë, nëse ka vendosur të dishin komunat. Po, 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 po. Motrën e të vejës. Ai, a ti ka dhe gruja? Dëgjojem, dëgjojem. A mundet që një shqiptar të martohet me motrën e të vejës e ti? I bie... Qështë veja ti, qështë është do këtë kjo veja? Bionde? Hani, të të qështë si vej, vejush. E Leonën qështë vejush, këtë ajo ka një motër. Po pëse kjo ka veja? O s'mundet që ajo është i dekun! Bravo! Kote! Se ajo s'mundet më buhe veja, nëse kjo një qonë Lulzim. Katastrofë, logikë nuk e kapi. A ka di shka nëj kreativitet, nëse të zatu u? Lulzim, u fund unë e pësaj. Lutëm, vëmendje. Urdoni, ta këmë shua. Krejtja! Jo, da është deshe se e disha, da pi fillimit qëto që a i ka dikë, sa e dhe. O, dhe në tashë dhe në pëse më ngre. Hajde, masi po. A i ke marra gran? A i ki pikjene rrëdhës ti? Po, po, më doa që e kiti. U knaqe që ti dhëtë në zbetja, a pi shkon, po, po, mirë, po, keni pun. Sa bëjnë gjysme, herë gjysme. 0.5. Gjysme dhe gjysme. Një dyta herë një dyta, sa bëjnë? Po. 0.5. Veç pak, një jasë dhe një kimik. Qëre? A mu i mu konsultu me djallë? Kë e kom djallin? Mami e donë! Qëre mesajin? Veç pak se më kanë shumë shpiste që që pëthojnë. Po e kom marrë, i marrë dy i kam të. Hajde, hajde, përgjitë me një. Herë gjysë. 0.25. 0.25? Po. 1.4 ta po. 0.25, po është e vërtit. Okej, normalisht është e vërtit. Po, këtë mund të teknologjia nuk i nevoj edhe me nga rëku të urë. Nuk quët 4. Lulzimi... Ja, ja, ja. Tregoje që ja këtë da, tregoje. Tregoje që po dojnë me shë gjithë ku shë ka qëllu. Në të rullovi. Se ma herët ka është të shme. O, zërë. Mundo, mundo, hajtë. Lulzim të polshimi, dojnë a me. E hongët. E që kë përveç shteteve të bashkuara... Shtete bashkuara! Përveç shteteve të bashkuara të Amerikës, a ka 4 korrik edhe në Angli? Normal që ka ta e 4 korrik, vesh nuk e festojnë, vesh është 4 korrik, 5. Bravo! Kur ka thonë, shka si geografi, si kalendar, këpon një jasë këtu. Moni matematikë duke. 4-2 ishim, a? A 5-2, asë. Jemi shumë për para. Vesh pak, s'pon funksionon, kjo nuk oferë. Që mërë një që, që kemi rëzirë. Funkcionaj, funkcionaj. Disa muaj të vitit i kanë nga 31. Po, sa muaj i kanë 28? Mimoz? Njo. E. Jo. Gjoll. Qysh jo? Njën. A? Një muaj. 28. O, të gjithë i kanë dëmbet. Dëgjim. E ke hup të drejtëm, sa i ka tash lullë? Dhe vetë! Po, lullë? E tash, more? 12? 12! Jo, një samë, mirë. Hajde, vlazë, që do? Sëmë normal, sëmë normal. 4-2, kemi tjera t'jemë barazime. Sa i kena? 4, a jemë e shumë për para. Sa është kur ta beshim besim, pas i përbardha, të hajë mullën e helmuar? Mimoz, gati ato. Qa është sa janë? Sa janë? Shtot? Mimoz, ja, Mimoz është e para. Po veç pak Mimoza, e tha, ta një boj pip. Ta një pip, ta një me thot, qa është këpër regullësi? Nali kamerat, nuk pojdo. Mirë, nuk i punoj bipi. Po, unë e që lova veç. Pa lopa i ra bipit. Po veç unë i rash bipit, ta një pojdo. 4-3 jemi që kjo, ose e bërë zonë. Se përmend, agronë, mos përmend rezultatin se në regji janë tu. Ata, okej, mu më duko. Edhe sa më t'i fa mu jetu humbë.
Janë të humbur ato. Apo çuni në rregull? Është ditë. Ç'është është? Edhe një kampionë. So jemi, a jemi në Kosovë dhe Shqiptaria. Ai kill njëti? Jo, s'ka. A dëgjoj bien kjo. Unë e ti hor me tupan, ku tupani s'ka tupan. Ej, ko tupan. Hajde çit loj, hajde po hina nuj hor. Hor me tupan. Edhe na bashmi. Mimoz, këto po më sjell ekip. Ç'ka gjë e humbur? Do më vesh pak se më ka dal. Okej. Si e ko emrin? Në serialin televiziv, emrin e personajt është jala, Schengen Visa, Shengyli Smajdi. Hajde, hajde. Vreqë, që të bej një së rrim, unë e përqeqë që bajë. Së më bërë në pyte shka për parlament, edhe unë e të qa u që, po në ashtë ako në pyte për parlament. Kalëzëm ti unë, jam e mëndu për... Hajde, jam e mëndu për të jemi së firë. Po jam e mëndu, po nuk ashtë sferë, edhe unë po pajtona. Mihri e braha. Pa djo që nuk e qëllohë. Nuk e qëllohë, opcioni parë ke gabim. Lirie. Liria, bravo. Mimoz. Regia, Juria, i kam bledh bit nga tregon të ashtë sa jemi, ose që e shojmë rezultatin në ekran, nuk e di si ka dalë me të vërtet. Masan dhe e marim vesh. E marim vesh dërku, po i kemi edhe këtu sfidat, edhe nuk e di që kemi, anagrame më duket, shpejt. Shpejt. E me mund të montaj nesër me hi. Për shekri uj. Isha ardhë montaj me regjisorin dhe unë, këtë që qitë pjesë e hek që to, edhe... A s'kena nevoj më përse, a? S'kena nevoj më për pipa, a? Jo. Okej. Flans, lexoj e para. E para, une. E, shumë interesant. Unë e kom për Mimozën. A, kemi rezultatin do... 7-6. Na, ju ko këtë për para. Me 7-a? A me qita? A me kry qita, na me fitu? Jo, e kena dhe një. Kemi ende, po. Kjo, do të mu i parashtru Mimozës, apo? U deprimova, krejt. Në depresion rash. Dë gjojeni. Krejt Mimozë. Po, po të në gjojnë, fajnë. Takon një djallë, një vajzë në dhëtim për bregdet edhe pytë. Më falni, sa vjeqare jemi zonjush? Kjo është për Mimozë. Aje i për Nëna ime është dy fesh me vjetër se onë. O prapë. Nëna është dy vjetër. Dy fesh pra me vjetër se onë. Babi është 5 vjetë më i vjetër se nëna. E gjithë familja është 100 vjetë. Sa vjetë i ka zënjusha? Atë vynë, Mimozë. Dhe me thonë që asme kalkulator nuk e qëllëna. Unë kam empatinë e zhvillu me pe kuptoj sfidën, ja dhash kalkulatorin. Edhe dyrësht. Ose që lapsë letër, nëse ndimon ma letër. Sa i bjen? Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Prit. Ju si pas ka kjo? Ata matematicien të të shpia qështu të bëho. Nona kërë dy fishi, ja? Nona është dy fishi. Shpijë gjithë ma letër, po. Baba është 5 vjetë më i vjetër se nona. A ka kështu minutash? E me jam blirë të gjithëve vitet, janë 100. No. Kushtë e ta 16. Ja, gabim e tha. Edhe pak. Pak ma shumë. 18. Êshtë bojza. Jo, së dre, 18, herë 2, 36. Edhe sa sekunde kemi? 34, po 4... Jo. Mune është me përdorë bonusin atje. Po më duke që kale i koa. O, fërë jemi mozë. 44? Banë mja huqë. 44. Njerës për nga prisë, të shpijat e për rrë. Kjo, s'ko ditë. Mirë, atërë. Në nëmë, në nëmë vjetë i ka vajza. Në nëmë vjetë, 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 po. Një qënë bojnë total. Po, ke shpija një qënë i bjenë. Totali një qënë, po. Totali është një qënë, në nëmë vjetë vajza. 38 nana, edhe 43 baba. Qi ka u gëzu që i ke thonë të të mëjtë? Majeri, i ka do vetja majeri edhe mami. Diçka pozitive në këto. Me pas qëllu Luli në autobus edhe me dasht me hinë shtas me advajzën, do me thonë që kishme qene pa mundur. Shku pasht kja punë. Se kushish nuk ishe mujtë me do të kemë, Luli. Kësha gjithë na i mënyrë. Luli, nësëm kishë përqy. Tre burra, gratë e tyre dhe tre burra. Tre vesh tre burra. Tre vesh. Vesh pak, a e burra me mushteqe serios? A jo s'kan, po. A o kosë s'kan, boj kjo, mirë në regu. Gratë e tyne edhe një e vej, me dveja të kanë tek, di shka sot. O veja ta petë, që dojnë ato që... Zezat. Kush desë dhe kjo jetë pa... Jetë pa ato që i desë. Pa ato dhe... Unë isën një ditë në orën 12 për një shëtitje me automobil.
pasi kishin përshkruar 5 km. Tash tre burrat edhe këto gratë u nis bashkë këtu ec. Ju shku ku po shkojnë tan? Shkuan një 5 km. Sa me vizualizuar se mhupin tani sa. Jo, tre burra dhe një ve. Tre burra me gratë e tyne edhe një dve. U nisën për dikun në orën 12 për një shëtitje me automobil. Pasi kishin kaluar 5 km, dalluan dy burra e një fëmijë me një automobil të prishur. Nuk janë me fat, tha njëra nga pasagjerët e makinës së parë. Jo, dhe nuk janë, sepse vetura e pritur. Në orën 20 arritën në hotel, ku priten nga pronari i vjetër, invalid i luftës, me një këmbë dhe nga djali i tij. Djali dha i një dorë se ka, po, vazhdo. Me një herë ulën në tavolinë. Sa persona kemi përmendur? Që tu pjesën e fundit unë e lëshova më të me këmarë këtu publiku në miki. Veq e hem numrat, në e thu jelë në regullë. Dhe me thonë këtu, patëm bisot ma. Tre burra. Do, gjymtun, okej, okay, tre burra. Shtot. Katër gra. Rrugës ta e takun, dikon me vetur. Mësini ma Mimoz. Mimoz që shkete? E takun, rrugës e takun, dy burra dhe një fmi. Që a bën shtona bashkë? Shtot jën kun, e kanë taku tre, edhe në fund i kanë po dy. Çka nëse qillon një aty një fëmijë i vogël diçka me faqe të kuqe që ka përmend këna nuk i kena kalkuluar. Sa po thu? Mimoz? Mos e thuaj. Shtatin kund të part. Shtat të part. Tre burra me gratë dhe një vej. I kanë taku dy burra dhe një fëmijë. Mund të. Tre. So shpejt e burra dhe një fëmijë. Po. Tre. Dy burra dhe një fëmijë, tre, edhe janë shkuar në hotel ku e kanë pani pronarë dhe djalin. E çu shke pyetja në fund fund? Sa janë këta? Sa persona kanë informuar? 73 bojnë, e pse ta ndonë me të fundit? Edhe pronarin me djallin. Mimoza qëllë, ja, Mimoza qëllë e to. Mimoza. 12 edhe një matë. Mimoza gjithë që shka qenë atë. Mimoza e qëllë e dimoj, 12, a që u te Mimoza s'kjo... Ja nisa u koncentrova se e para në qitin po krejt, po bërë, ata është maratoniste. Toa, po e ndoj për gjysë. Të ndoj për gjysë, po e natë? Dhe me kune 6 e gjysë, ti 7 e gjysë, a? Publiku kanë hi me pare, me këshur kush po gjysë. Shumë të tira. Hajde, kjo të duj me qenë e Mimozës pak si përgjigje, se Mimoza e diti, po... U koncentrova, se s'pata presionin. Nuk i di rezultati, si nga dhe në fund. Albina e kohë dhe një kohë, kjo loj po shkon të ju, me sa pedion. E shojmë fund rezultati, po ishtë dashtë me qenë aty. E kemi edhe një fund që definon. E kemi edhe një fund që na definon. E kemi tash Albinën pak për relax, po më duket se pak ju kemi tensionu. Si pianist, si piqelin këta zorfat në... Më këndesh të nga të shpia në ushtru. Mjesër pushir. Ani të shi njojo e ishë kur gjo. Sa të dhejtë në e këni bërë në këtë lema? Tash duhet në të një. Para ty, një kopsht me jangovana Më thanë se të para ty, një kopsht me jangovana Këpët ma një dhe palma mu, amaq më do që qana Këpët ma një dhe palma mu, amaq më do që qana Arab ka moj, syzes gëmoj, sa por të
Albina, faleminderit shumë. Bravo, bravo. Mirësi me të pasë në emision sonte. E lumi atë që si e pjesë e këtij zhyrë. E lumi atë. Shtargo ma çacan. Nuk ka rrezik. Veç ma. Tash kemi në fund se shkoj shumë në fakt emisioni kemi edhe nga dy anagrame apo flanc. Po i kemi nga dy anagrame. Ai bjen me zgjedh Mimoza prap të parën ose merr i dy të parat. Mimoz dy anagrame të matleta zgjedh. Kleta janë Mimoz. Ja se po, që të krejtë që këtë emisioni, që ashtë, pompa, vrap. Vetëm se duke që kam i me doj. Ljull, meri dy, zjeli dy. Shurin, ku shërëtojnë. Zjeli dy më pira. Meri dy, edhe një, meri edhe një. Dy, edhe një, dyshka. A pak një, dy. Po më duke që kjo, loj është përcaktus i ekipit fitues, se duke që jemi para partë. Po? Fakt, Mimoz, ju dëni me lujtë për muaj për flonzin, se na i kemi atë usfit, atë ashtë ju e kryni sot. Qa kena me buna? Ju dëni me fitu, se flonza për ndryshë. Tashtë unë dëna mi qelë, mi ledzu, apo? Po. Ledzeje... Nëse duhet një lapsë me një letër që ku i kemi me zgjedhë. Edhe mundësish me gjithë, është një fjallë. Anile Trump, apo? Anile Trump. Anile Trump është fjalla, është një anagram, po. Me kriju një fjallë prej asaj. Krye e një fjallë, e ke shumë dhe. Mimoza e ka shumë të letë, është të vërtet. Jo, mos të jarë shumë energjit, Lull. Ka presion qëtë, so. A e ke gjeti tonë, Lull? Unë e gjeti atë kësoj se presionin se kom. A të amë se kom gjeti, ku të qyri të amën. Se i kemi me sekunda dhe këto. Merkon analizoje të ndën. 20 sekunda, sa i kemi dispozicion? Mimoz. Kalon shumë kohë. Parlamenti. Bravo. Bravo. Bravo, Mimoz. Do me thonë është brenda... Kushtetuta. A fati caktum, kushtetuta. Eh, kustatut. E, bravo. Shumë i shpejt. U, shfar presioni, pata dhe aqillova. Hej, jo se festuar. Hajde pak. Një të kohë kemi pasur. Mimoz e dyta si ishte? Hajde, shojmë dyta. Hajde, David. Oh, që jo. Katrishtu. Pukok. Pukok. Veç pak unë e qejti ma vonë. Pukok. A, ta shumë përzije, dash kështu kur është ma e letë, a? Hajde, ta vaj shumë. Bon pjana, edhe kjo fjallë e letë. Se unë në qëtu në faktë jam i mirë. Më duke që jemi gati të i përfundu sekundat. A ta shumë i mirë, gabova. Kopuk? Kopuk, bravo, Mimoz. Falëndirit. E kryva. O, sa letë, sa shpejtë. Hajde, Lull. Shura dia. Po më përqenë, kësha lonë qëtu. No, nuk ka nevoj më përmisu, mirë. Nuk ka nevoj, bashdoj. Si të mësaj e fjalla parë. Dashuria! Dashuria! Shumë të shpejt kërë. Shumë të shpejt, bravo. Sa jemi? 2-2 këtu, a? Doj me dalë parazim, për më duke. Doj me dalë parazim, nuk e di. Sa jemi regjia? Sa... Ja të fiton të gjithë së bashku. Sa spida, plan. Sa jemi me rezultatet, ta shëshojmë. Po presim për i regjis, më nga të regu qësh jemi me rezultat, sepse... Qësh jemi në lukë, krej taj. 10-10 për kënd. 10-10? Unë Mimoza kena... Për flanzën, për flanzën, për flanzën, duke që i keni logaritë mirë. Regjia... Janë logaritë shumë mirë, po mi janë shumë kesh. Këtë këtë regjia bje... Na, kena fituën, për halë një vishpartë të manifestuë. Mimlet, një diferencë, po nuk e di ku ka bumë, Mimoz. I gjasone. Edhe, a di që kemi bumë, nëse... E kemi bumë nëse ekipi i agronit fiton, ka të drejt një lloj ndëshkimi apo denimi të vogël me ma caktu për emisionin e radhës. Për shumë të radhës, po. Qka preferon të qysh me denu agronit? Qka mujnë me... Me atë kreativitetin tonë, po, diçka. Pak tën, qka mujnë me denu? Po, jo diçka. He, jo diçka, jo, ka dalë. Qka... A, po e mendoni ju e në tregoni nesër? Eshtina, diçka... Jo, mu vesh, diçka. A diçka, po me ndonë me i marë një parë syze knive, syze të voga. Me ju përmboj. Po, syze, asi, jo, syze, janë do syze që janë shumë të maja, ashtu si me zemra, kështu, se me syze kështu me ato me birra. Syze të maja. Syze të të gjonit, jo, se ato, më smi rrinë mirë. I rrinë mirë, jo, diçka, ose të mdoja, ose shumë të voglja, që nuk bëjnë të aman. Asi syze gjigante.
Patën agron 10 minutat e parë. Jo 10 minutat, prezantimin bollëkje sa dush. Maltretim për shikuesit. Me fillume ata. 10 minuta është shumë. Agron shumë për pengjesa. Mimoz, e ke bu më të mirën. Faleminderit shumë. E kom bu më të mirën? Domethënë kom bu më të mirën një më ditë. Jo, jo. Je mundu. Nesër dole me vrapun dhe le para. Me rëndësi pjesë marja, do me thona. Ishim shumë mirë, edhe të tabela. Kena gabu të tabela, kena gabu. Së patën fat me zorë. Ka gabu juria, po jo së gabu gata. Mimoz, edhe Lull. A, keni, qa? Se më thonjë diçka. Edhe më thonjë diçka, veç edhe mi diku. A, keni ka një, qa më thonjë, keni diçka ju për neve? Kena po. A, nështë atë jo na i përcakton? Ti bëj çka gjeta diçka në xhep, çuç çuç çuç. Ti pas ke pasa. Ti budoni me pështua, po ne kemi pasur ne kom shkruar këtë. A kemi për dy nga një? Jo, për bash. Për bash. Tash, edhe çysh. Duhet. Po ti cilët më jaçi, tani të gatshëm. Do të thonë unë lexoj edhe ju. Po hajde një sekondë. Shënë çka është presioni. Edhe ai që hup, e ja gjuna do uja diçka. Bon, ana diçka të gjindemi. Jo, po marrim të dytë përbashkët. Se Mimoza nuk e ka. Meqense jemi kesh me kuon, cili po e zgjedh më përpara? Mimoza ku e ke ton? Cili po e zgjedh më përpara? Ana nuk e di ka, po di ka më se kom lënë. Po përdorim një për të dy. Po pëlqen që i kemi dishnjë. Çfarë është lirë se s'ka arm as të ftohtë as të ngrohtë. Nëse nuk e gjejmë, po e përdorim vetëm një cili po e zgjedh më shpejt. A është po pëlqen? Vetëm shumë. Edhe mua më duket sikur më. Vetë regjia apo pajtohet? Po pajtohet, pajtohet. Shkojmë. Shkojmë. Unë e bëlloj pjesën e parë. Hajde, mos e komplikoj. Armani AG. Armani AG. Ni AG. Po. Ku Armani AG? Çere, ju kanë mashtruar me distancën aty, ngjitni ju edhe ndani vet. Me cilën shuan fitan vetëm të smarturl. Armani AG. A jo, s'diu ne këto veçish kanë ardhur kështu. Sa vështirë që nga? Jo, ty të mu në temen e di që fare këm pasë, këm pasë, këm pasë, këm pasë, këm pasë, këm pasë, anagram? Anagram, vlonë. A bën mikë pipik anagrami? Anagram, anagram. Me që se ka edhe një i atër, me që të anagrami? Anagrami, mirë. Okej. Vlonë, jemi bora, zjo në fitove, unë e gjitha. Fitova, unë e thashe para. Unë ke fe, unë ke fe. Unë e thashe mundo dhe njëherë ti e ndëgjove, mandri. Mos në kur unë e mundo dhe njëherë se kështë ndëgjove. Hajt, hajt, kom dëgjove. Dhe pak e dhe pak om dhe që të atri, hajt e. Skemi svit, emision rashëm. Mirë, atëherë, me qenë se mua beti ke shumë i mirë, edhe kemi të i kajtë këtë kone para po. Për neve po, nuk e di për publikun, na u knaqë. Na po, na me të vërtet jemi knaqë, veç une nuk e di a e avlenë mu me dalë njesër në rruga. Une po marë pushim, gjirem kom jo njesër pro, kom pun, po jo s'kom pun. Nuk unë manja dy javë, mu më shenë. Mimoza dhe Lull, faleminderit shumë. Faleminderit. Tregoni sinceri, qysh ju duk emisione? Na mirë shumë, na kemi qenë vetë vetja. Jo, pse na mundu mu bo ma, i mat pa meqëm, së tjemi, jemi zakonim jemi shumë atësit. Ma vigilent jemi. Ma vigilent. Nuk i kena ka zua aftit kreqe. Unë është për ju fan, nuk është për ju bat një hurit. Po, nëse më lejoni vesh t'ju komplimentoj të dyve dhe regjisë dhe kreqe. Për ata shikus që se shohin, këtu është një ushtri njerëzish që jenë pregaditje edhe me të vërtet që shihet se është bo diçka këtë komplet ndryshe. Kështu që uroj t'ju prije mbara, zakonisht e di që në përvendë kështu kom fatë shkoj me kom të marë, ti zdi që shje. Hej, mirë, prandaj edhe, prandaj edhe, ju kemi zhjetë po, me djatën një po besoj që ju shkojnë krej sezona verës si o mas mire. Shumë pandet, më mos lullë, në atësi që ju patë me zhjetë sotë. Edhe, suksese. Që keni pyetje mundeni me na do grup. Tash Viber e WhatsApp i muret vesh krejt i çelim letrat, kështu që s'o problem. Do lojna tash nuk lulm ja 2-3 muaj. Ne u shoj pak çfarë. Jo ja ke bash të zësh me. Mira krah, shumë mirë. Bash kundër. Kemë harruar që jemi në emision fakt apo? Sikur më qenë në bord. Fakt që ti ke na harruar që jemi në emision. Kamera pas ka pas. A kena xhirua? Faleminderit shumë. Faleminderit ju. A kena xhirua bip? Natën e mirë dhe shihemi nesër apo? Do të shihemi përsëri nesër, deri atëherë dëshirojmë çaste të këndshme me programet vazhdim të Radio Televizionit Publik Kosovës. Falenderojmë shumë Bendin, faleminderit edhe Albinës që e ka ndarë kohën me qenë bashkë me ne sonte. Do të takohemi sërish një ditë apo një mbrëmje të këndshme. Edhe një ditë mirë nesër mandej, deri sa takohemi. Mirupafshim, faleminderit shumë. Mirupafshim.